Mirëmëngjes të nderuar televizionistë dhe mirë se erdhët në Repolitics. Në këtë të martë në mbrëmje do të mbetemi tek aktualiteti duke folur për atë çfarë ka shkaktuar emisioni i Rai 3 për Shqipërinë ku kësaj radhe në pjesën e dytë më shumë ishte në fokus sulmi ndaj kryeministrit dhe qeverisë shqiptare sesa çështjet që lidheshin me qeverinë Meloni ndryshe nga pjesa e parë. Dukej se gazetari italian kishte përqendruar të gjithë le themi pjesë më të madhe të investigimit të tij ose të emisionit të tij tipikisht tek sulmi që do t'i bënte kryeministit duke marr disa personazhe siç ishte edhe ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj. Sot ka folur kryeministri Rama duke cilësuar atë çfarë ka ndodhur një emision që buron nga Balta e ardhur nga Shqipëria dhe që ka patur për synim pikërisht dëmtimin e imazhit të Shqipërisë, duke mos harruar edhe njëherë të sulmoi një pjesë të opozitës që përfaqësohet nga Sali Berisha. Por do të kemi mundësi ta shohim edhe në këndvështrimin se sa e dëmtoi imazhin e vendit në sytë italianëve pikërisht emisioni i Rai 3 me dy pjesë. Nga ana tjetër do të flasim pak edhe për marrëveshjen e emigrantëve ku me sa duket ka qenë gjithçka zanafilla e gjithçkaje. Në rast se supozojmë që nuk do të kishte një marrëveshje mes Ramës dhe Melonit, me shumë më gjas, me shumë siguri nuk do të kishim asnjë emision, as emisioni i parë, as emisioni i dytë për pikërisht për marrëveshjen e emigrantëve, por që shoqëroi me një mbështjellje të madhe që gazetari dëshironte të jepte idenë se qeveria Meloni po firmoste një marrëveshje me një shtet që kishte përfaqësues zotin Rama dhe që ishte një narkoshtet. Pra, pa dyshim që imazhi i Shqipërisë nga kjo pikpamje do të goditej rënd. Por gjithsesi do të kemi mundësi ta shohim edhe në këtë prizëm. Pa humbur kohë, do doja ta nisja prezantimin e të ftuar dhe më pas me kronikën e parë që flet për reagimin e kryeministit Rama sot në një reagim i veçantë i dedikuar çështjes dhe emisionin në fjalë. Fillimisht me prezantimin e të ftuarve me deputetin e Partisë Socialiste zotin Petro Koçi, mirëmbrëmje mirë se erdhe zotë Koçi. Mirëmbrëmje. Gjithashtu kam të ftuar deputetin e Partisë Demokratike zotin Kreshnik Çollaku, mirëmbrëmje mirë se erdhe zotë Çollaku. Mirëmbrëmje, faleminderit. Me mua në Repolitik sonda është zoti Julian Hodaj, zëvendës ministri i Brendshëm, mirëmbrëmje mirë se erdhe zotë Hodaj. Mirëmbrëmje. Si dhe kolegu Redi Varaku, mirëmbrëmje mirë se erdhe Redi. Mirëmbrëmje Denis. Nisim me kronikën e parë që flet për qëndrimin e Ramës, ku ai shpjegon sipas tij këndvështrimit të tij se çfarë ka ndodhur me këtë emision dhe nga e kishte burimin e informacionit emisionin e fjalë. Kronika dhe rikthehemi. Balt mbi Shqipërinë dhe shqiptarët e cilësoi kryeministri Rama emisionin e televizionit italian Rai 3, që fliste për lidhje të pretenduara të qeverisë me krimin, korrupsionin dhe eksponent të mafias. Sulmin e pamerituar, tha Rama, emisioni organizoi me ndihmën e kundërshtarëve të tij në Shqipëri. Kjo eksperiencë kishte në përmbajtje shumë balt për Shqipërinë. Balt e prodhuar këtu në Tiranë për luftën politike ndaj meje dhe qeverisë sonde, këtë ju e dini të gjithë. Krejt e pamerituar mbi Shqipërinë dhe mbi shqiptarët. Nuk na e falin dot suksesi. Prandaj edhe 5 kulla në Tiranë ju duken si 500. Dhe vetëm mënyrë që gjejnë me ndihmën e gojve të politikanëve padhe është hidh baltë për të na pikturuar pacipërisht si mafiozë. Kohë të largët e të përfunduar e quajti edhe kohën kur kryeministrat e Shqipërisë nuk i dilnin sot vendit. Një sulm mbi emrin, mbi nderin, mbi flamurin ton kombëtar, mbi çdo shqiptar dhe pik. Kush e bën, duhet ta mësoj se koha kur shteti shqiptar, qeveria, kryeministri i Shqipërisë, rrinin si skufa, që bënin të fortin këtu me doptit dhe të menderosurin para të huajve, ka vdekur. Përpjekja e televizionit italian për të sulmuar kryeministren e vendit të tyre, Giorgia Melonin, dhe marrëveshjen për emigrantët, me apo pa dashje, si pas ti shkeli mbi nderin e Shqipërisë. Ata e kishme qeverinë e tyre, dhe diri këtu janë në drejtën e tyre të shenjtë. Por ama kur pastaj i fusin valë dhe qeverinë tonë, duke marrë autobota me lumë nga kanalet e ujrave të zeza politike dhe mediatike këtu në Tiranë, për të thënë atje se marrëveshja e qeverisë italisë me qeverinë e Shqipërisë, është vetëm e keqe, po është bërë dhe me një narko shtetë. Ata shkeli një vetëm bitë vërtetën, po dhe minderin dhe me dignitetin tonë shtetëror dhe kombëtar. Në video mesazh, baltën e hedhur si pas ti për mes një pseudo investigimi, Rama ja atribuoi Sali Berishës non grata dhe ishë zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj të shpalur në kërkim
ndonë se nuk i përmendi me emra. Bashkëpunimi me një grup shqiptarësh që ju i njini shumë mirë, që s'kan atë, s'kan fe, s'kan din, u përdorën si heronjë të këtyre shfaqjeve figurat e errëta. Një kriminal italian i dënuar 17 vjet nga drejtësia shqiptare për tërë të zezat, një arratisur i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga SPAK-u, një i mbyllur në arrest shtëpie nga gjykata speciale antikorrupsion, një i përjashtuar nga vettingu në sistemin e drejtësisë. Në fund llogarin tha se e ka me shqiptarët, të cilëve u drejtoi këtë mesazh. Mos i falni më. Braktisini përgjithnjë në vetminë e ujrave të zezat politikës tyre. Shumica që i ka braktisur prej kohësh duhet bëhet gati për t'i shkatruar fare me votë në ditën e afërt gjykimit popullor. Shqipërinë nuk e ndal më asgjë dhe nuk ja përcakton më të ardhmen askush përveç nesh, shqiptarëve këtu. Kokën lart dhe vetëm përpara. Redi, ta nisim me ty, me qenë se dua përpara se të kaloj te zoti Koçi, ishte në këndvështrimin tënd gazetares, ishte Balt që vjen nga Tirana si çdo kryeministri apo ishte një investigim i mirëfillt? Në mënyrën se si e shohun gjën, domethënë kemi të bëjmë me një situatë ku kryeministri Rama nuk jep absolutisht asnjë lloj, le të themi, nuk mban asnjë përgjegjësi për disa fakte që u shpalosën në atë le të themi emision. Pavarësisht se aty vërtet kishte edhe nga Balta për cilin zoti Rama flet, por kishte një rrëfim të zotit Ahmetaj që ishte numri 2 i Partisë Socialiste, numri 2 i qeverisë, njeriu më i afërt të afër kryeministrit, i cili domthonë deklaroi disa të vërteta ulëritse. Po, për këtë zoti Rama duhet të jepte përgjigje dhe llogari. Dhe sot e pash që nuk u mor fare me këtë gjë, po u mor vetëm me faktin që se kush janë ata përballë, domethënë që si gjithmonë dhe në 2021-in e njëjta gjë e shpëtoi. Pra Rama e ka zgjidhur historinë vet, domethënë merret me ata që ka përballë pa dhënë asnjë sekond llogari për akuza shumë serioze. Thash, jo nga Balta, po nga njeriu i tij më i afërt. Pra ato që tha Ahmetaj në këndvështrimin tënd janë gjëra ato kanë qenë të vërteta ulëritse. Por nuk është hera e parë që Rama përballet me këtë histori. 2019-a kanë qenë të vërteta edhe me ulëritse. Ke pasur elitën e Partisë Socialiste që paragalonte në përgjime skandaloze, domethënë që kanë ardhur në Shqipëri nëpërmjet Bildit, ka qenë e njëjta mënyrë, e njëjta sjellje, e njëjta qasje. Në asnjë sekond nuk ka dhënë llogari, edhe për faktin se thash, mbase është edhe fakti dhe faji i opozitës që nuk ka ditur të reflektojë kërkesat e kohës ku po aktualisht po jetojmë. Okej. Kështu që në këtë kuptim kështu e shoh një shmangje, një përpjekje për të devijuar thelbin. Emisioni është për të marrë në konsiderat po thua. Absolutisht, kemi të bëjmë me një rrëfim, edhe pse i marr në atë formë që është marr, është një rrëfim tronditës. Flas politikisht, nuk flas penalisht. Dhe penalisht ato nuk e di nëse absolutisht nuk merremi fare me mund të konsiderojmë prova apo jo. Gjykimi qytetar është politik mbi të vërtetat që numri 2 i Partisë Socialiste që kishin bënë me kanabizimin një dhe me lidhjet e Ramës në zyrën e kryeministrit, në një zyrë ku priste kapo bandat e mafias shqiptare me kanabizimin e vendit kombëtare dhe ndërkombëtare njëkohësisht, domethënë pra ishin të vërtet për mua, domethënë esenca e të gjithë atij emisioni ishte rrëfimi i Ahmetajt. Dhe rrëfimin e Ahmetajt zoti Rama duhet sot të minimalisht përballë qytetarëve jetë të llogari dhe të shpjegohej. Okay. Nuk mundet t'i kalosh gjërat duke akuzuar dhe sulmuar gjithmonë atë që ke përballë, që për hir të vërtetës edhe ka të drejtën. Është pafuqi e opozitës për të reflektuar, pafuqi e opozitës për të ndryshuar, pafuqi e opozitës për të distancuar nga korrupsioni i shumë viteve të shkuara që e ka prodhuar këtë situatë. Okej, okay, por në raport me publikun ai duhet të jap shpjegime. Raport me publikun si kryeministri i këtij vendi, ai duhet të jap shpjegime sepse qytetarët e këtij vendi përballë atij rrëfimit zotit Ahmetaj, domethënë janë tronditur, pavarësisht se mënyra që ka gjetur Rama për të përballur me gjën mundet edhe të dalë. Regjia, ma mundso pak simbolin pamjen e emisionit të ku flet Ahmetaj, që në një farë mënyre ka qenë apo jo kamerë e fshehtë, kjo mbetet enigmë pasi janë dy çështje zoti Koçi që ngrë Ahmetaj, një kanabizimi që ai e përmend nga mbledhja e qeverisë dhe çështja tjetër e lidhjeve të Ramës me element krimit, por ku vetë distancon veten në të dyja rastet.
Sa reale dhe sa i sinqert ju duket ky rrëfim në këndvështrimin tuaj? Tani një herë, Ametaj nuk është bashkëpunëtori i drejtësisë. Në më qofë se merë statusin e bashkëpunëtori i drejtësisë, atëherë në mund të flisnim, mund të supozonim që të flisnim për një rrëfim. Unë nuk besoj se është një rrëfim. Çfarë ishte ajo? Dhe biseda nuk është kamerë e fshet. Ajo është një bisedë, po themi, për cilën ata kanë rënë dakord konsensualisht, për të shitur emisionin më interesant, ose e ashtu quajtur intervist, është shitur si kamerë e fshet. Kjo është e kuptushme. Maksimumi mund të jetë, domethënë, mund të ishte një audio konsensuale dhe video jo, po themi, e pranuar nga Ametaj, por në pozitën që ai është, po themi, shumë kollaj do ta pranonte që dhe të hante në një mënyrë, po themi, që së shumë pëlqyeshme edhe përballë një kamere. Pra, në situatën që ndodhe, sepse i intereson, është në konflikt të pastër interesi, i intereson që vëmendja të mos jetë më mbi të dhe mbi çështjen që ka hapur drejtësia mbi të, por ta kaloj në, po themi, në kanale të tjera me dhe ta quaj, po themi, me rëndësi politike. Kështu që Ametaj është në konflikt interesi, nuk është një dëshmitar në thonjza i besueshëm. Domthonë, në qoftë se ne do t'i supozonim si të vërteta ato dy akuzat që përmendi tani Redi, atëherë gjithë pyetja është, po ky çka bën? Legjës ka qenë kurje në numri 2 Partisë Socialiste. Ka qenë numri 2 qeverisë. Numri 2 qeverisë. Kryeministri. Po, i qeverisë po. I qeverisë po. Është një gjë ndryshe nga të qenit numri 2 partisë. Por, në qoftë se ne në pozitën e ai pas ka qenë, pra si një njeri i ndershëm, në postin e zëvendës kryeministrit dhe pas ka parë këto gjëmat e mëdha dhe s'ka reaguar, ku dion, nuk e di çfarë note mund t'i vësh. Do të thotë ai shumë kollaj mund të kishte dhënë një dorëqe, po themi dhe pa shpjeguar në atë kohë dhe pastaj kur t'i vinte koha, në këto kohë edhe tanishme dhe ta shpjegonte pse kishte ikur në atë kohë kur Rama pas kishte takuar Kapo Banda etj. Dhe kur në pra, në këndvështrimin tuaj zoti Koçi, nuk është i besueshëm, kështu që është një fabulë e sajuar prej ti apo kemi të bëjmë atë që është një fabulë tjetër gjë, po organizuar nga dy palët, sepse dhe gazetarët i intereson një shfaqje të tillë. Po pse gazetarët do të kishin interes për këtë? Gazetarët, shiko, duhet kemi parasysh edhe këtë gjë që emisioni në Itali nuk ka ndonjë famë të madhe. Papritur gazetari zbuloi që mund të bëj famshëm në një vend tjetër, a kupton? Edhe këtu në një farë mënyrë mund të kishte treguar edhe më shumë kujdes zoti Rama. Në rastin që pyetja e kisha, kemi të bëjmë një fabul të stisur nga Ahmetaj, e gjitha ishte për të nxjerr veten të larë nga... Është një fabul që intereson të gjithëve. Apo kemi të bëjmë një luftë të brendshme, dhe ju e dini shumë mirë luftën e brendshme në PS, se e mbani mend dhe KPD-në e famshme, që lufta e brendshme nga njerë është më e keqe se lufta e jashme. Në këtë rast, çfarë është si pasur? Nuk e besoj se është një luftë e brendshme. Është një bashkëpunim mes gazetarit dhe... Jo, kur them luftë e brendshme, pra ideja e Ahmetaj për të nxjerrë gjëra të përgatitura... Një pjesë e brendshme është opozita, po. Një pjesë e opozitës e cila, si thua, është specialiste në hedhjen e akuzave pa fakte dhe për t'i përsëritur ato herë pas herë. Shiko, Berisha, unë e kam thënë dhe herë tjetër, e ka zakon këtë, a i zakonisht formulon një prallë dhe e tregon. E tregon 100 herë dhe pastaj fillon e beson edhe vetë, prallën që e ka shpikur vetë. Që do të thotë, në rrasë në Ahmetaj... Jemi gjithmonë në këtë loj prallë, Ahmetaj është gjetur si personi me i përshtatshëm për të justifikuar prallën. Pa tjetër, kjo është pa diskutueshme. Kështu që... Unë mendoj që ne nuk duhet, po themi, të tregojmë vëmendjen kaq të madhe këtij emisioni. Unë besoj të kjo që pa dyshim, do më thonë, filesa ka qenë sulmi ndaj qeverisë italiane. Pra nga, po themi, nga gazetari ose nga... Po. Jo, emisioni i parë kishte pikërisht në fokus Meloni, po u duk sikur emisioni i dytë kishte në fokus vetëm Ramën dhe qeverinë shqiptare. Jo, duk po kështu ishte. Jo, si pjesën e parë, ku diun 10 minuta e parë ishte. Sepse nga emisioni i parë, pjesa më interesante ishte pjesa që sulmonte qeverinë. Dhe prandaj thashë, ai papritur zbuloi që mund të bëjë i famshëm dhe emisioni të kishte sukses jo më në Itali, por në Shqipëri. Okej. Duke hedhur, po themi, të njëjtat teza të opozitës. Domethënë,
Unë mendoj që në këtë rast gazetari mund të ishte shumë mirë i rreshtuar tek rithemelimi dhe mund të futen në parlament të vazhdojnë të punë. Po, Arben Ahmeta është rreshtuar të rithemelimi në këndvështrimin tuaj? Dhe e prisnit këtë nga ish kolegu juaj? Po, nga momenti që ne kemi dëgjuar njëherë tjetër, se kemi dëgjuar në intervistë tjetër, kjo është komplet e pritshme, nuk është e papritshme. Çolaku? Ju ja keni parë ndryshën në fakt të, që... dhe ju me njerë sa doli intervista thatë, ja pse Shqipëria duhet t'i meriton t'i ndryshe. Unë them që s'kemi parë gjë akoma. S'kemi parë gjë akoma? S'kemi parë gjithë gjë akoma. Po e kopjoni kryeministin tani? Njerisht duhet t'a bëjë, s'kemi parë gjë akoma të gjithë bashkë. Në që kuptim? Në kuptim që s'kemi parë akoma. Do ketë prapë emisione, apo do ketë të tjera gjëra? Unë po them që s'kemi parë gjë akoma. Ti nise me reagimin e Ramës pas emisionit, dhe mbi të gjithë thonë me të drejtën, nuk e pash të plot emisionin, por çfarë pash dhe eri pash, disa e me vëmendje, ishte deklarimi i zëvendës kryeministrit për kryeministri. Po. Mua më vjen keq që Rama nuk e vlerësoi njëri me shumë të metat, po të paktën munges vetë kontrol dhe inteligence politike, e dyshoja që e kishte. Në vlerësimin tim, reagimi i Ramës në këtë moment është pa inteligjencë politike. Se? Rama po sillet si fajtor. Sepse, ti nuk mund të thuash që emisioni apo qoftë akuzat për Baltën flamurin dhe nderin e kombit. Jo. Akuzuan ty si kryeministër. Mund të këtë akuzuar me drejt o pa drejt. Jo, të lutem. Të lutem të marrë. Vetëm një ndryshyre pas taj vazhdo. Së është nderi kombit. Dakor, po një, se kanë ato shprejnë italianë, unë italiano medio, kure dëgjon emisionën dhe thotë të që nga të merë, këtë Shqipëri, kërë ministri, në këtë sens, a i ka drejt kërë thotë është dëmëtuar, a i së në shumë? A i s'ka të drejt kërë thotë u përbalë flamuri dhe nderi kombit, sepse a i është kërë ministri vëndit, po nuk është as flamuri, as kombi, as Shqipëria. Pra, mbrojtja që i bën Rama vetës në këtë rast, është të pak të minimalisht për mendimin tim, pa inteligencë politike. E dyta, as beteja me gazetarin, kapën nga qafa, ose demonizimi, apo rëndësi emision, nuk më duhet fare, mua nuk më duhet fare qëfar emisioni është aji. Qëfar gazetari është aji, motivet pse i bën aji, gati-gati, nuk më duhet as pse ishë zëvëndës kryeministri, i sukses që më thoi za i qeveri Zotit Rama, 10 vjetë, disa pozicione, ministrije, në më sukses shme. Gjitha i kishe. Ishte mesi i qeveris, Benameda Paratakosh, pra nuk me intereson asë pëse bënë Benameda luftën. Nuk përjashtojnë luftën civile brënda përse, dhe cilak po ndodhë. Nuk e përjashtoj këtë gjë. Nuk përjashtoj që Benameda bashkëpunon apo segmentet PS-së në luftën civile kundra njëri tjetrit bashkëpunojnë a luajnë dhe me sektor të tjerë. Nuk e përjashtoj edhe këtë. Po për mendimin tim, në bindjen time, është e rënd dhe Edi Rama po sillet gabim politikisht me një ngjarje e cila nuk mbyllet kaq kollaj. Që është? Që zëvendës kryeministri i tij akuzon kryeministrin e tij se në zyrën e kryeministrit ka parë përfaqësues të mafjes dhe përfaqësues të karteleve, kartele më të mëdha të narkotrafikut në Amerikë Latine. Kjo është shumë e rëndë. Kjo nuk kalon kështu. Sa do të përpiqet? Do të thonë nuk kalon kështu. Nuk mund të kalojë kështu. Në opinion nuk kalon kështu apo edhe në politikë nuk kalon. Por kjo as në politikë dhe as në etim nuk kalon kështu. Kishim dhe sot një debat në Komisionin Integrimit me koordinatorën dhe me të drejtën kam shumë respekt individualisht për zonjën, shumë korrekte për gatitur dhe nga ana institucionale e përgjigje. Por çështja në 700 rekomandimet apo masat që Bashkimi Evropian i kërkon Shqipërisë, po 141 lidhen sipas koordinatorës, lidhen drejt për drejt me krimin korrupsionin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shpallur me Shtetin Biden, por e kthyer në ligj, kanë shpallur një qasje me Ballkanin Perëndimor që bazohet dekreti Bidenit për të konsideruar aktorët e korruptuar në Ballkan si rrezik i sigurisë kombëtare jo të vendeve tona, por dhe aleancës euroatlantike. Mbretëria e Bashkuar po ashtu, Bashkimi Evropian po ashtu. Dhe në këtë kontekst ti të marrësh akuzën, të akuzohesh nga zëvendësi se ka parë në zyrën tënde përfaqësues të mafjes. Po si ta vërtetojnë që është përfaqësues? Ja si vërtet, do vit aty. Po. Dhe përfaqësues të karteleve ndërkombëtare të drogës është e rëndë. Unë nuk jam në njerëzit që gëzohem se kryeministri i vendit tim apo qoftë personalisht Edi Rama mund të akuzohet ose mund të provohet larg qoftë nesër se është ngatruar në këto ujëra
të ndotura, politike, po edhe natyres penale. Nuk do të gëzohesha për këtë. Por mendoj që një kryeministër i një vendi të përgjegjshëm, në një akuzë të tillë, situatë të tillë, nuk bën gabim politik të mfshihet mbas flamurit. Një kryeministër në një vend normal, mbas akuzës të dytit të tij, pavarësisht motiveve, sot i jep dorëheqjen dhe shkon te drejtësia dhe bjet në dispozicion të opinionit publik dhe hetimit. Të lutem të marrë edhe 2 minuta, të kërkoj shumë ndjesë se ta japës të kohën. Dhe 2 minuta dua të them. Ose, në të kundërt, paralel me këtë, kryeministri akuzon për shpifje zëvendësin e tij, që aty njeriu në arrati, dhe s'po bëjmë burr të mirë apo të pastër Ben Ahmetën, zëvendës kryeministin Edi Ramës, e pa ditë për shpifje, dhe në atë pirgun e madh të akuzave që Ben Ahmeta ka, i shtohet dhe kjo e kryeministrit. Pra ta të dy bashkë, si histori normale, nuk mund të qëndrojnë më. Nuk mund të jap dorëheqjen Edi Rama, nuk mund të jap, ne nuk kemi vend normal. Duhet ta çoj për por të paktën kryeministri duhet lejoj opinionin publik dhe hetimin ta hetojnë këtë fakt, sepse faktet që ju thoni ku janë faktet? Se na than sot disa kolegë, disa kolegë socialistë sot ku janë faktet? Mos kërkoni fakte mua, unë jam deputet i opozitës dhe opinioni nuk mund të prodhoj fakte. Faktet i prodhon hetimi, spaku, e cili do të filloj hetimin. Por sot spaku nuk jeton dot kryeministin, se kryeministri ka imunitet. Pra kryeministri nuk e dorëzon dot telefonin ditë spaku sonte, ose korrespondencën e tij nuk e dërgon dot sonte, se ka imunitet. Minimumi që do të bëjë Edi Rama për të dalë pastër kjo histori është të dorëzoj nesër në parlament imunitetin. Denis, jo vetëm dy fjali. Ta heton, ta marrë edhe fjali në fund. Fjali para se spaku ta hetoj, dhe spaku na ja provën ne, nëse akuzat Arben Ahmetat kundra Edi Ramës janë luftë civile politike brenda PS-s, apo janë akuzat e një penduari kundra kryeministit të tij. Dhe fjali në fundit, ju e dini maxi procesin në Sicili kundra gjithë mafjes me kë ka ndodhur? Po. Nuk ka ndodhur ku kanë dëshmuar as priftri dhe as profesor universitetesh. Po. U bazua te dëshmia një të penduari, Tomaso Busheta, që ishte numri 2 i mafjes. U pendua ose u përplas, do të për këtë Tomaso Busheta ishte numri 2 i mafjes dhe gjithë puna e Falcones u bazua tek dëshmia e njeriu e kupolës mafjes Koza Nostrës. Dhe mbi atë dëshmi u dënua gjithë kupola mafjes. Kështu që buri ira, buri keq, i korruptuar Fio Ben Ahmeta nuk ka rëndësi në temë. Rëndësi ka që Rama duhet të jetë në dispozicion të drejtësisë për të prarë. Nëse këto janë akuza politike, të luftet civile të brendshme, apo janë... Këtë se përndo Petro, asë unë asë ti, këtë e bën spaku. Jo, bën spaku të bëj, unë zbje do të filloj. Duhet të shlirohet nga imuniteti politik. Atere, kjo e ashtu quajtur akuz, është e njëjtë me atë që Sali Berisha thot për spakun dhe për kreun e spakun. Me këtë logjik i bie që kreu i spak duhet t'i japi dorëheqje, se që Sali Berisha i ka thënë organizat kriminal. E parë, e dyta është kjo. Por e ku i njifte Arben Ahmeta i këta kapo bandat e narkotrafikut? Ose dimolla, po shoka jo, po ku i njifte? Ortak kanë qenë, ortak. Jo, po jo, ku i njifte? Ore, Mohabet, ortak është në shkymo. Jo, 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 ku i njifte? Jam prish në bazar, më jam dakord. Ore, unë jam dakord me atë. Është tragjikomike. Ai sot po flet. Kjo është Arben Ahmeta i sot po flet Petro, sepse janë ftohur të ndenjurat e ngrohta. Unë jam dakord me Ramën këtu. Po Mohabet ortak është. Okej. Nuk më intereson neve. Ktu duhet provua këto akuza, janë vërtet apo jo? Dhe këtë si bëjmë unë e tim, e bën spas. E dhe Rama, zotë e vëllaj, krullet se opozita është e zelës me që të këta ketë fjallë. Unë mund gëjë akusët për ty të ashtë dojë që të hetoj pa tjetër. Unë duke që se janë më tolerantë se Lindita Nikola japë qikë opozitës. Jo, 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 opozita bën mirë që se zelës me bën mirë që fletë. Nuk ka armë tjetër në dorë. Po ka drejt në këto që thotë? Jo, po ne po fokusohemi të ashtë se gjova me shumë kujdes. Po fokusohemi tek një detaj. Si reagoj kryeministri ndaj misionit një sekund, ndaj misionit më rëndshme. Dhe shi, dhëtë kuptoni që nuk është reagimi parë, ka folur dhe erën e parë. Dhe unë pëtë thosha, në qovë se këthejemi këtë tema për cilën do flasim sot, në qovë se këthejemi tek të dy emisionet që unë i kam parë integralisht, me thënë drejtën i kam parë dhe me shumë kujdes. Dhe thosha që në qovë se shifë një gjithë narrativën, është një konvergjens interesash të tre palve, atyre në Rom, atyre në Zicë, diku tjetër nuk e di, po në Zvicër besoj, dhe atyre që janë Tiranë. Dhe për e shpjegoj qëse. Për këdo që e një realitetin italian, dhe si funksionon edhe rjeti publik, rej 1, rej 2, rej 3, duhet e di dhe e ka parë shumë herë që ka dhe një loj përkatësie ideologike. Dhe rej 3 bën pjesë, historikisht, që në kohë të Berlinguer, e kompani duke arë të Bertinoti, atyre, atyre, bjëm dhe akor që është ultra e majtë. Komunist italian, majtë farë.
Pyethem, gjithë emisionet, të dyja emisionet, janë ndërtuar me një narrativ shumë të qartë për ta, për t'i shërbyer asaj që është këtë fundjavë në Itali, që janë zgjedhjet. Ideja është, po paguajmë para, e provuan në fillim fare, nëse doni ta dini, edhe me çështjen e të drejtave të njerëzit, emigrantëve, etj. etj. Me disa çështje të ngritura edhe me drejtë, për mënyrën e trajtimit, etj. etj. Ju dha përgjigje gjykata dhe u mbarua me atë pjesë, dhe opinioni publik italian nuk reagoi. Dhe tash filloi narrativa tjetër. Po paguajmë para për të mbajtur këto qendra në Shqipëri. Parat e taksa paguesve italian. Por dilka që kushtoi pak më tepër se ç'u thanë në fillim. Dhe ku do shkojnë këto para? U bubu. Dhe këtu është gënjeshtra e parë e madhe. Shteti shqiptar nuk përfiton as i cent nga ato para. Pra, gjithë menaxhimi, gjitha qendrave, dhe menaxhimi pra, të qytetit, kjo është një mision që Shqipëria fiton një rreth 100 milion, nuk është e vërtetë? Por jo, jo, nuk ka lidhje fare. Kush e thotë? Jo, në misionin e parë është rreth Shqipëria fiton nga kjo marrëveshje mbi 100 milion. Shqipëria në këmbim të marrëveshjes nuk merr asnjë cent. Nëse doni ta dini. Okay. Mund të ketë teorikisht një rimbursim shpenzimesh për dëme që mund të shkaktohen etj., që mund të arrish shumë më caktuar, por 100 milion është absurditet. Pra, ideja e parë ishte po paguajmë para, po paguajmë shumë para, po paguajmë paratë italianëve, o zot ku të paja japë. Kjo ishte futet në narrativa, Shqipëria. E dyta vazhdojnë, po në të njëtën sens. Ideja është të stimulonin dhe të publiku italianë. Se po të ashtim një emisioni i parëmbrëmshëm, nuk ishte vetëm një pjesë, nuk ishte thjesht italinë. Nuk ishte thjesht marrëveshje me Shqipërinë. Pra, një pjesë ishte për Shqipërinë, qofse pa pjesën tjetër ishte për Renzin, që është Italia vive. Qofse pa pjesën tjetër ishte për disa ministra që vejs Meloni. Pra, në mënyrë të strukturuar i bihet majorancës në mënyrë që të shohin dhe të ndikojnë të rezultatit që do ndodhi. Pra, është tipikisht i ndërtuar për qëllime elektorale Itali. Dhe Shqipëria këtu është dëm kolateral. Prandaj kryeministri sot ka drejtë. Sepse Shqipëria është dëm kolateral me një tuf sajesash që nuk është se si kemi dëgjuar, kemi dëgjuar gjithë. Dëm kolateral me vërtet apo me sajesh? Ky është interesi i parë. Ja e u them, ta mbaroj se e thash janë është me tre palve dhe konvergojnë interesat e tre palve të gjëja. Ky është interesi i parë italian, të thonë që paratë italianëve o zot ku po shkojnë dhe sjellin ato që thanë. Interesi i dytë cili është? Dikush që po ndërton një narrativ të caktuar atje, sepse ju e dini që duke qenë edhe në kërkim nga drejtësia shqiptare do detyrohet që të përballet një ditë me këtë fakt. Ish kryeministri. Po patjetër, ish zëvendës kryeministri. Është ish zëvendës kryeministri që vjen socialiste për 12 vjet. Po. Po. Që është në kërkim nga drejtësia shqiptare. Që ka kërkuar një lloj mega korruptuar në opinionin tonë. Lutem, ata mbaroj se nuk do të vrej. Pastaj mbaroj këtë dhe do ta bëjmë debatin si doni ju. Do të lutem ndërprisni sa doni. Intereson ky fakt pse? Më intereson fakti që thotë, mua vërtet më kërkon drejtësia shqiptare, po e gjitha ka njësur me një iniciativë të qeverisë, dhe kjo qeveri që e ka kjo që thoshka, prej tre. Interesi tretë që konvergon, është i këtyre në Tiranë. Cilin fakt, cilin të dhënë, apo cilin deklamim nga ato që u bënë të raj tre, ju nuk e këshit dëgjuar më përpara në Tiranë. I keni dëgjuar gjitha. Dhe nga vinë po nga një tipurim, nga i që rinë ka tet, mbyllur, dhe që ka një seri njerëzi që i komandon. Po çifti personazh investigativ. Do jo të them. Ku cili është kushtimi dhe kanë thënë ska mbetur gazetarë se ka thënë. Dgjoj. Po çifti personazhet. Që nga emisioni i parë, deri ky personazh te emisioni i fundit, do më thoni cili ishit? Ju them unë. Një ish prokuror që është i shkarkuar, të gjithë dim kush. Po. Një gazetar që ka të betejën dhe me inate personale se jemi sjaruar, ka pasur unë edhe mundësinë që të bëj debat. Ka pasur zotrin që është i mbyllur. Pra, interesi kësaj pale që rrinë Tiranë është që ato që thotë gjithë ditën e gjithë natën Tiranë, të rrugica, në bulevard, në të gjithë portalet e tyre, ti transformojnë në gjithë huaj dhe ti marri për të mirë qena. Është e njëta historie si shka ndodhur edhe në episodet tjera, kur të njëtat palaçolliqet prodhuara në Tiranë, kur kthehen nga gjua huaj dhe përkthehen në Shqip, na u duka ne më të besueshme, dhe prandaj thash, kjo është një gjë që të tre pas, të interesi të tre palëve, ky gazetari si e luan reputacionin e tij duke marrë këto gjëra pa vlerë. Gazetari po ta shohësh intervistën, se unë pash. Shiko, intervista e kryeministit integrale mbaroi fiks përpara se të fillonte emisioni. Po. Me thënë drejt, para se të fillonte pjesa për Shqipërinë. Po, sigurisht në koordinim. Nëse shihni gjatë intervistës, ai dhe shiheni dhe dëgjoheni me shumë kujdes italisht, nuk merr asnjë gjë për sipër. Thonë, referojnë, akuzojnë, thonë. Pra nuk ka fakte reale që të ketë dokumente, apo të dhëna që janë për te i çdo dyshimi. Pra janë të gjitha, çfarë vinë nga shumë burime informacionës. Dhe ja u thashë cili është interesi tyre dhe pse ishe ndërtuar emisionin atë forfeje. Po, okay, ready?
Jo, unë i kthehem kësaj, edhe pse lexoj kështu si një përpjekje për ta shmangur ashtu siç bëri dhe kryeministri. Është vërtet që ka tre aspekte gjëja, ka tre interesa dhe unë bie dakord me këtë. Ka diçka që po zhvillohet në Itali me zgjedhjet për Parlamentin Evropian, ka interesat e Zotit Ametaj që do të krijojë narrativën e vet që është një i kërkuar dhe i dënuar për shkak se dhe interesat politike që janë që ekzistojnë në Shqipëri, interesat opozitës për të goditur apo qoftë edhe interesat të Partisë Socialiste. Por të gjitha këto, pavarësisht se Zoti Hoxha i tha që nuk ka asnjë dokument, të qenurit zëvendës kryeministër dhe të qenurit njeriu ministri më i suksesshëm i qeverisë Rama, të paktën ministër financash, ministër i rindërtimit, ministër i ekonomisë etj. Ministri tërmet, gjitha i kishte ai. Nga mesi qeverisë burr. Edhe po të linë në njëri digaster në mërën të Ahmetaj. Kjo është rekon forcën e ti, po. Kjo është krye dokumenti. Po, pyetja është tani, këtë emision që ne pam të gjithë tu, pak të njemi 5 dëshmitar, e ka parë do njëri nga Spaku, apo nuk ka patur interes nga Spaku për ta parë? Kjo është problemet. Por mua, mesajet e Ametajt dhe Partia Socialiste i di mirë mesajet që dhe Ametaj. Cilat ishë mesajt? Ja, ku kemi përvajsusin më të vjetër Partia Socialiste. Mesajet e Ametaj, emrat që përmondi, koordinatorët që përmondi, emrat tjerë nga bandat e Elbasanit të Dibrës e tjere tjerë, ishin kode, cilat i tregonin kryeministrit që shiko se... Unë di shumë gjëra. Dhe gjithë, besoj që jo... Ishte një gjumë mafioz ajo, Ahmetaj, sa i mund fliste për shumë gjëra, mund fliste për shumë... Absolutisht... Zbondi kryeministri fondet e tërmetit për shumë. Në foli vetëm për disa aspekte. Latë kuptonte, do më thonë që unë jam gati që në ditët në vijim të them edhe gjëra tila, po shiko se cila do t'jen ato gjëra që do t'jen. Pra ishin këshu një para e mrim, mbi ato raketat që do të vinë, që pritet të vinë nga Zvicra, nga zëvëndës kryeministri, për mendimin tim. Zoti Koçi, ka diçka këtu që ju e shikoni me shqetësim? Ram dakord për të parën e për tretën, për dytën, zëmi dakord. Ani, usë jam në mëndim e Ametaj, problemi është edhe njerë, që aji nuk është thjesht një ishë zëvëndës kryeministri, është një kërkuar nga drejtësia. Aji është në i konflikt. Jo, po unë po ka pak aspektin gazetares të redit që nuk ka nevoj shumë që të kemi prova. Por, Ahmetaj, duke qëmtuar disa indicia, disa nuk e ditë deklamime si shtot Zoti Hoxhaj, i tregon kryeministri që shikon se unë di gjëra. Është kjo meraku apo s'ka lidhje fare? Po shkoni, qofë se është si ajo gjëja që aji... pas ka parë që këtu kanë ardhur ka po bandat e narkotrafikut latino-amerikan, do më nuk e di, a i mund të thot gjdo gjë, do më gjdo gjë që mund të formulohet, si akuz, ka fare kolaj të thot, a kupto? Sepse është një gjë, kësh maksimumi, do më që përse ti thua që në zyrën e kryeministrit kanë ardhur ka po bandat e narkotrafikut latino-amerikan, nuk e di... Nuk ka gjithë tjetë për shërë. Absolutisht, fix, dakor për të. A përton, kështu që qa të presim mënë nga... Dakor, fix. Kështu që unë besoj që gjithmonë jemi në këtë pozitën e tinisë. Qiko, interesi ti është qartazi që vëmëndja publikut mos jetë më tek AI, të më tek problemet e ti, po tjetë komplet diku tjetër. Pa dyshim. Tjetëra është që është dhe, po themi një duke me nduar, kam përshtypjen që shumë njerëz në Shqipëri e mendojnë që kjo, do të thonë, ndjekja penale komandohet politikisht. Ndoshta edhe ai mund ta ketë këtë lloj iluzioni. Unë pak nuk e kam. Unë mendoj që drejtësia sot po vepron në mënyrë të pavarur nga politika. Por duke hyrë në këtë mentalitetin shqiptar se kështu, pak a shumë ne kështu mendojmë shpesh. Këtë ka në dorë qeveria, e ka në dorë Edi Rama. Dhe më dhe kjo është një lojë, një mënyrë për të akmarë. Mund të akmarë shumë kolaj duke shpikë. Unë nuk ndërshtoj asë një argumentet që kolegën Kraun për bal japin për motivimin e misionit. Mundet, pa tjetër, biles ato qëndrimet politiket majtë staljane kundra Ramës për me eshën me Lonit kanë shkuar dhe mëtej, kanë tentuar t'i përjeshtën nga internacionale e socialiste. Se kuptova që a ishte e së kërkes. Po, si, nësikur përreshtojnë, është organizatëm e madhe, evropiane e të majtës. Po, e vërtet. Pidia italiane tentoj ta përreshtoj. Deri këtu ka shkuar acerimi politikët majtës italiane me Ramën për shkërti. Po kjo është qështi e lojës betejës të politike brëndë. Nuk më intereson këmë. Mu tjetë këmë motivim, është këmë motivim, nuk e përreshtoj.
Në këtë kuadër dhe Raj 3 përlidhet me të majtën, biles me të majtën çik më tepër se qendrës majtë, nuk e parashtoi dhe këtë. Nuk parashtoi tendencën e asnjë nga këto nuk parashtoi, nuk do të jem në një listë. Po, po çfarë? Për mua është e rëndë. Ju, po. Fakti. Ky është një fakt. Ai atje ka folë me zë e figurë. Po cili është fakti? Se ai fakti që zëvendës kryeministri zoti Koçi thotë që rore. Le më thotë thotë ta po ti et fakt atë unë do doja e di si kam që, e di si është ngjan Petro dhe kam shumë mik. Më duket kemi qenë bash studion atë ditë. Petro Koçi sot ngjan si unë 21 janar. Duhet të mbroja qeverinë kur ta kishin nxjerr video në zëvendës kryeministrit me ministrin që thoshte lumja 700.000 euro dhe pastaj gabimi politik ta mbaroi. Se njëta gjë është. Për mua më ngjan e njëjta gjë. Dhe Rama bën një gabim që bëri Berishën atë kohë me vetën. Është aq flagrante gjëja. Sa ishte flagrante ajo gjë? Dhe për ta mbrojtur u mohua fakti, u konfrontua opozita, u komplikua gjithë gjëja dhe përfundimi ishte që 6 muaj mbrapa vajti me 1 milion vota në shtëpi qeveria që u mbroi atë kohë. Unë mendoj që Rama bën një gabim. Ka një dallim sepse përfshihet vetë në këtë rast nga akuzat e zonës kryeministrit. Por nuk e shpëton dot këtë histori, duke bërë në debat si ishte gazetari, pse goditi i Raj, pse ky fa... Unë nuk akuzoj Edi Ramën, s'mund të akuzoj me fjalën Arben Ahmet Edi Ramën se ka takuar në zyrë përfaqësues të mafjes lokale apo dhe përfaqësues të pastrimit parave të kartelit më të madh të narkotrafikut në Amerikë Latine. Sa Rama që nuk është për të marrë seriozisht. Unë akuzoj Edi Ramën sot për dy gjëra. Nuk kam dëgjuar sot që Edi Rama të bëj padi për shpifje Arben Ahmetit. Po. Dhe mund t'i bëj një padi për shpifje. Ti kërkoj të ballavaqohen në gjykat me këto akuza. Po. Nuk i ka drejtë. Dhe ajo ka. Dhe mos e bëni këtë. Mos e banalizoni more, se ç'u bëja unë. Ç'u bëja unë kundra Petros në 2021-in. Se nuk është çështje banalizimi. Mi mbajnë këtë gjë. Unë kuptoj. Banalizimi më është çështje. Reda kur heroike është kjo që bën ti, unë kuptoj ç'u bëja dhe unë. Jo, nuk i kem. Po përfundon 1 milion vota mbrapa dhe kishte drejt Petro atë kohë. Jo, unë që mbaj. Atë histori do fare. Lëro ju gjë. Ta mbaroj. Pra, unë akuzoj sot Ramën se nuk ka një zhjede shtetari, ka si dhe fajtori. Fajtori, për mërët politikisht. Ndërkohë që a i bën një akuzë për mërët, sigurisht mund të ketë motiv hakmarje Ben Ahmetaj, mund të ketë sajuar Ben Ahmetaj, ose mund të bëj presion me Ben Ahmetaj, mund të jetë gjumë mafioze Ben Ahmetaj. Unë nuk përjashtoj asë një logikisht nga këto. Por sjellja e kryeministrit kur je vetë në këtë hetim, nuk është kjo që bëri sot, po do të flamuri, sjella bëhet. Me fjalë normal. Ta marrojmë atë burrin do të më. Mano burr. Se të duhet tani publicitet, do ta jap fjalë. Po jo, por se do e shajmë Ramën. Po shajmë mos të kuptoj. Po ku të pengova unë tani? Edhe këtë mafë. Në një vend normal duhet të jetë dorëheqjen sot, ose minimalisht që këto akuza, pandem atoma, të pranojnë nëse janë fakte apo jo, s'mund të bëj as unë, as Juli, as Petro, as Redi, as ti. Duhet të bëj spaku. E kuptova pra, e thate Po spaku se bëndot, se sot Edi Rama ka imunitet. Po si ta bëj spaku? Dorëzon imunitetin Edi Rama nesë në parlament. Ka imunitet. Po ka. Telefoni im dhe ju ti nuk preket dot, pa na heqë imunitetin e dyve. E imagjinoj kryeministin. Si mund provoj spak? Jo, ky spreket dot. Jo, më personale dhe korrespondente. Në përgjim, vetëm lirë personale. Ka drejt zoti Jona se se spaku është duke hetuar çështje me Gonigal. Ka pengesë aty. Apo e thon atë. Duhet të çlirohet nga imuniteti kryeministrit që të provojë nëse këto që thot Arben Ahmetaj janë shpifje apo janë vërteta. Në rast se janë shpifje, Arben Ahmeta dy vishohet. Do ta jap fjalën prapë burrit, do ta mbaroj, tapse do kaloj publicitet. Në vërtetë Edi Rama mori të pandeu. Dy fjalëse u bëm një lloj siç para se të ishte Juli. Okej, do presim. E para një herë nuk ka ngjashmëri fare me 21 janarin. Po. Janë situata krejt. Keni parë gjë akoma Petro? Ndryshimi, domethënë e parë. E dyta është që kur ka ndodhur 21 janari nuk kishte drejtësi të pavarë. Sot ka drejtësi të pavarë. Shkoj të ndëpres fjallën, sepse e di që do të zjadhë, apo këtë shkurt të qëndim? Shkurt fare. Por e ne nuk kemi pse mbyllim syt për balë një dëvërtete shumë thjeshtë. Që është? Bijem dhe akord e shpjegova. Tre interesat që konverguan në të rrasë dhe ndërtuar. Po, me tre, dhe akord e me tyrë. Të lutë. Dhe, ideja shumë e thjeshtë. Po. Ishtë dhe në shkërëministrë. Po. Êshtë në kërkim në drejtësia shqiptare. Ka një proces atje që po tenton maksimumin që të mos kthehet Shqipëri përballë në gjyqin. Po. Dhe në kuadër të kësaj, gjithë interesi është të thotë po që drejtësia është e motivuar nga politika, po, kjo politikë që nga kriminalizuar. Të gjitha. Po.
Të gjitha janë dakord me ty. Ai do të gjitha janë dakord me ty. Po merremi me gjëra reale. Garancia se ato që thotë janë shtëpive të vërteta, mund ta japë pa akuzuar. 10 sekonda dhe repliko. Të lutem 10 sekonda dhe më repliko pastaj. Dhe ne po merremi me një gjë shumë të vogël brenda gjithë gjithë madh. Ne po merremi. Mo, si e tha, sa e tha, çysh e tha, tek e tha. Jo, nuk është e vogël. Ta akuzosh kryeministrin që është pjesë e lojës. Jo, jo, Shqipërinë mund ta kemi parë tash që ka pritur në zyrë mafiozë. Ky është problemi i realit. Po gjëja me lehtë po gjëja në Shqipërinë. Ju lutem se unë ndërpreva. Është gjëja me lehtë akuzosh kryeministrin të cilët dua. Ju lutem se unë ndërpreva. Ju lutem. Çolla ku pa. Tu problemi im më i madh që rrjedh nga ky histori dhe dëmi që na shkaktohet ne gjithë është që ndoshta qindra mijëra italian mund ta kenë parë atë emision dhe në mendjet e atyre që nuk e njohin Shqipërinë, Shqipëria mund të përshkruhet si një vend i rrezikshëm i këtij lloji i narkoshtet. Ju mash turp tash se dëmi dëmi është dhe këto fjalë po përdor. Bile unë do sugjeroja një gjë dhe miqish ne do ta përdorim në një pak. Dëmi me gjithë ndërgjeshëm shërimin dhe sa vlem, të lutem. Dakor pra, po dëmi ndërkombëtar. Pra, ideja është ne nuk po merrim me faktin që Zoti Hodaj, Shqipëria është një dëm. Të lutem, qytetari, qytetari italian mesatar kur dëgjon që kryeministri sipas numrit 2 është takuar me mafinë, çfarë do të thotë? Qytetari mesatar, unë se kam marrë qytetari italian mesatar, që do të Italia është një ka gjuar 1100 zeza për ditë nga çat nga çat papërgjeshëm. Problemi është që Shqipëria në këtë rast po pson një dëm dhe është dëm kolateral. Jo, Shqipëria nuk ishte objekt po nuk është dëm misionit, as i qëllimit për të cilin u ndërtuar misioni. Shqipëria bëhet dëm kolateral për shkak të këtyre interesave. Po dëmi se ka edhe këta që rrin Tiranë dhe ulërasin për ditë nga maja balkonit mendojnë që duke i bërë dëm Shqipërisë do të bëjnë favor vetes. Shkoj pak në publicitet zot Çullaku dhe rikthehemi pas pak. Kjo është lojë e Benit. Rikthehemi sërish në transmetim të Drejtë për Drejtë, ndërkohë do të kemi mundësi të shohim pas pak edhe se si është bërë gati edhe kampi në portën e Shëngjinit, që do të jetë le të themi pika e parë ku do të zbresin emigrantët. Janë pamje të cilat janë filmuar vetëm sot pas dite, nuk e di nëse regjia më mundson vetëm të shohim pak, do të diskutojmë më vonë për to, por si imazhe janë disa kapanone mosgaboj, të cilat janë përgatitur për ardhjen. Ja, këto janë pamje, lutem ti kemi edhe në ekran të ja ku është e ky është kampi ku do të zbarkojnë pika pritse ku do të vinë emigrantë, por kam përshtypjen do të vinë që këtë verë. Zoti Hodaj, nuk e di nëse ke informacion apo kjo do kjo është qendra për punimit. Kjo, pra, kjo nuk po është për gati apo thjesht të mbrin, mbrin. Thjesht mbrin, përpunohen dhe pastaj transferohen te struktura tjetër. Okej, po kjo nuk mund të hyjë në punë nëse s'do kemi kampin në Shëngjin, në Gjadër. Shiko, ajo një lloj kapaciteti e ka, po është vështirë që të hyjë në punë patjetër, pastaj varet nga shumë nga numrat. Tu kam përshtypjen te kjo qendër nesër do të jetë dhe kryeministja Meloni, por do ta diskutojmë në pjesën e dytë të emisionit. Kthehemi tek ajo që është debati politik. Po. Kur e mbyllëm po diskutonim dëmin që i bëhet Shqipërisë. Dhe dëmi që bëhet Shqipërisë nuk është akuza që bëhet Tiranës. Ti mbi vit. Po. Më beso, unë jam opozit, të doja çdo ditë të arzoja, por nuk kam asnjë lloj sensi, nuk bëj pjesë te klasë politike që mendoj që duhet tolerojmë më përfitimin politik kur goditet personalisht pa të drejtë kundërshtari. Nuk bëj pjesë e kjo klasë. Po. Por mendoj që vendit i bëhet më shumë dëm se çton kolegët e mi, dhe nuk është çështje për disa tifoz italianë që do votojnë pro apo kundra Melonit. Vendit, për këtë akuzë i bën një dëm edhe më i madh. Shqipëria ka nevojë etike, dhe e kam i freskës ose ishim me kryekoordinator, ka nevojë etike, jo vetëm për çështje modernizimit të vendit, por për çështje sigurie të një situate konflikti në Evropë që të antarësohet në Bashkimin Evropian. Po. Dhe bloku kryesor politik që Shqipëria dështon ta plotësojë nuk ngelet jashtë BE-s Shqipëria, nuk ka ngelur 30 vjet për çështje teknikalitete, sepse performanca e administratave njërën tjetrën mund përmirësojnë. Çfarë ne nuk përgjigjemi dot ka qenë korrupsioni dhe lidhjet politikës me krimin në të gjitha palët. Dhe po them vula që i vjet Shqipërisë sot duke mbajtur në këmbë të pasqaruar akuzën e një zëvendës kryeministri, kashi kryeministrit, se në zyrën e qeverisë, e të parë qeverisë, ulen bosët e mafisë ndërkombëtare drogës, është një dëm edhe më i madh se ç'i bëhet opinionit disa italianëve. Pra mund të kthehet në një pengesë politike. Ja ta bëj pyetje drejt për Shqipërinë, se do të mbri aty. Prandaj po të thoja, mund të kthehet një pengesë politike e madhe. Ja, edhe për BE-n. Këtu e kam pyetjen, më lër ta bëj pyetjen. Çështja është Edirama sot, prandaj unë jam i irrituar me Edirama. Ju keni kontakte shumë me qarqet diplomatike në Tiranë.
Ju mendoni që ambasadat më të rëndësishme këtu tek ne e kanë dëgjuar me vëmendje atë që ka thënë Ahmetaj? Se... Jo vetëm në Tiranë, po them edhe në Bruksel, edhe në Berlin, edhe në Paris, edhe në Londër, dhe shqetësimi kryesor, pa në ndarë gati ngjyra, shqetësimi kryesor që gjithë aliansa euroatlantike ka në Ballkanin Perëndimor dhe patjetër edhe në Shqipërinë brenda ton është krimi dhe korrupsioni. Shqipëria herë ka bërë mirë, herë ka bërë keq, po një patur një element ku Shqipëria si çështje politike nuk e ka përmbushur dot kriterin pritshmërinë aleancave që duam të mbetojmë, ka qenë korrupsioni e krimit. Gjithmonë është problematikë kjo gjë. Dhe hija që një zëvendës kryeministër akuzon kryeministrin se bosë të mafjes të trafiqeve ndërkombëtare ulën zyrën e tij është e rëndë. Prandaj unë them që Edi Ramës, dhe këtë nuk po e them si kundërshtar politik, po e them si njeri që po mendoj çik më larg edhe për shkak të ca situatave që mund vinë, edhe për shkak të pengesave që ndodhin. Është detyrë e Edi Ramës ta sqarojë sa më parë këtë histori dhe ka dy rrugë si sqarohet kjo histori. Thritet i pandehur për shtëpi Fjalben Ahmetaj dhe ballavajo gjyqësishme të ose për vajsus të tij, ose dorëzohet imuniteti minimalisht dhe lejohet spaku të provojë që mos ta kjo është kjo s'ka gjë. Kjo është rëndësishme. Ma ke thënë tre herë. Peshnik, të lutem. E dakord, po mos e tre herë. Jeni vetëm si që të jap si mund të normalizoni një akuzë të tillë? Po sa që mund janë rregull, po mos ma përsërit se ma ke thënë të jap drejtë ose ministri, kryeministri morë njerëz. A kuptoni çfarë është morë? Ora lëre politik mos një ditë zojemi gjithë. Po si një jeshit mes Tiranës morë drama. Po dakord jam po. Kemi vetes të hije, thua thot më u godis famuri kontar. Po ana shkaloj, po mos ma përsërit. Me zë figurë tjetër. Zoti zoti kotë. Zoti ose sqaroje ose mund të vazhdosh. Ska ndonjë gjë në kandidat italian. Dy argumenta. Kjo që thot zoti Çollaku është shumë e rëndësishme. Që? Dhe në fakt kjo na bën edhe na jep argument pse ky emision është anti shqiptar. Sepse është e vërtetë që në gjithë këto vite, po themi tranzicioni, një nga problemet më dha që kanë penguar integrimin evropian të Shqipërisë ka qenë korrupsion. Absolut. Dhe lidhjet e politikës me krimin e organizuar, sidomos me krimin ekonomik. Po deri dhe pse jo me, po them me grupe mafioze që mund të jenë marrë me drogën e tjera për qëllime, po them me synime elektorale e tjera e tjera. Por më në fund, Shqipëria bëri një reformë në drejtësi, e cila lindi dy, po themi, institucione të cilat gëzojnë besimin e publikut, po dhe ndërkombëtar, që është spaku dhe gjykata. Dhe pse them unë që ky emision është anti-shqiptar? Sepse ky në këtë moment që është ky pozitivitet dhe ky vlerësim ndërkombëtar jashtëzakonshëm, po përpiqet që të bëjë të kundërtën. Pra, këtë besim të ri ta mbys. Këtë besim që ka lindur tashmë për një drejtësi. Këtë kanë dorë ta bëjë Rama. Dhe që lufton. Dhe që lufton korrupsionin. Po këtë mund ta bënte Rama. Rama dhe Partia Socialiste bën këtë gjë që e mbështet spakun po, pa asnjë lloj kufizimi. Në këtë rast nuk e bëri Petru. Jo, pa asnjë lloj kufizimi. Sepse nuk mund të thoshte ktheuni dhe shtypini. Mund të thoshte të vërtetën, të gënjeshtra, të vërtetën time ja dorëzoi drejtësisë. Këtë mund thoshte Edi Rama dhe do kishte respektin tim si opozitar. Por jo thoshte ktheuni dhe shtypini. Si më shtypësh akuzën e socialistëve dhe qeveria e saj janë e vetmja garanci që spaku të vazhdoj të mbështetet politikisht, financiarisht, ligjërisht e tjerë tjerë, bile dhe duke synuar që të procesojnë disa kërkesa me natyrë që duke si teknike, por që në fakt e lecojnë pak punën e spakut dhe japin asaj më shumë mundësi për të marrë me peshqit e mëdhenj. Sepse kjo ngarkesa me ca peshq të vegjël i han atyre nuk e di se sa kohë e tjerë tjerë dhe pa. Nuk merren dot me dosje si të Ahmetaj të për ndonjë tjetri. Argumenti i parë. Pra këtë synon ky lloj emisioni dhe ky bashkëpunimi tre palësh synon pikërisht të mbys këtë besim të ri që ka sot publiku dhe ndërkombëtarët. Këtë bëri dhe Rama me qendrimin. Këtë bëri dhe Rama me qendrimin. Rama nuk ja lash argumenti i dytë. Argumenti i dytë. Është ballt kundra Shqipërisë. Argumenti i dytë që pse kjo lloj akuze nuk mund të merret fare në konsiderat. Si smeret fare në Petro? Ora mund të thuash të mbaroj. Mund thosh se mund të thosh që është e kasajuar, mund të thosh mund të mbaroj. Po si s'mund ta marrësh konsiderat? Akuza jo jote, më akuza. Po e ti morë ti është e rëndë më dhajë. Edhe një prit ta mbaroj. Pse duhet, domthon nuk duhet marr kaq seriozisht, duhet par thjesht si një shpifje e personit në fjalë. 20 janar. Çu bënim ne 20 janar?
Këtë retorikë, Hasan Sayes. Po ishte, a ishte flagrante më burë që i kështë ndodhur. Dhe kjo është flagrante që pëndodhë. Skandale është i po të krasur. Intervista nuk është Sayes. Intervista është intervist. Qfar ka thënë a i, nuk është Sayes. Ajo qfar ka thënë a i duhet rëzuar me fakt. Edhe njërë se duhet atë qëjë argumentin aty ku karën. Ku nise. Sepse dhe u tha që po e dëgjojnë me vëmëndje këtë intervistën. Tani, që të vi këtu një kapo i trafikut ndërkombëtar në Shqipëri, biletë të takoj dhe kryeministin, do ishin alarmuar të gjitha agjensitë e zbulimit ndërkombëtar. Po sidomos CIA, DEA... Si me Konigali për shumë. Po, me Konigali nuk që i CIA. Engatron. Ndodhë që të vine si mërvesh njëri. Ishte i FBI-s, është gjithë tjetër. Është tjetër gjithë DEA, tjetër gjithë CIA. Dhe shërbimet e tjera. Dhe nëse këto do këshin ndodhë, Shqipëria nuk do t'i hapte kur dhe kurën e kurës negociatet për andarësim në Bashkimin Evropian. Ska për t'i hapën në rrasë ndodhën do. Pra këtë po të them, pra një shqecim kemi, një rrasë këto ndodhën, nja 2-3 herë, po. Ure, nuk është që se... Jo, janë hapë shampanjë, dekorata, pra punë. Nuk nise... Janë dhëmë dekorata... Janë dhëmë dekorata, po. Është pirë shampanjë, për negociata... Jo, shtetet... Po, ne jemi vëndi fundit në Balkanën. Edhe një shtetet dhe qëndrimet e tyre... Asi ka pirë në këshapër. Nuk nise nga një interviste i, mja jotë, ja, për dhe... Jo, mërë jo, po akuza është e rëmë. Nise nga vlerësimi në teren... Si? Në përmjet fakteve... Po pra... Po faktin, ku shë pozitive apo negative që prodhon një qeverisje? Faktin, në teren, ku shë prodhon? Dhe nëse, ku shë prodhon faktin? Këto do t'ishin akuza që bazoheshin... Drejtësia, deklarata e dira mësot ishte intimiduse për drejtësin dhe për çdo gazetar që do ahetonte. Jo, nuk është... Vëri vendose. Êshtë intimidim, që ju për godis një flamurin është intimidim. Edi Rama, kryeministri, sot shpresor, tjena buzuar pa. As bulimi britanik, as bulimi italian. Dori qëndrim intimidus. Ata e shqyptojnë qeverive tyre. Dhe hetimit, se sa kjo është goditje flamurit, nuk tha që unë jam i pafajshëm, aja ti është njërë që më akuzon, por as mu mos më beson e se të besonit drejtsin. Por tha kjo është goditje e flamurit. Dhe kjo është mbrojtje e një fajtori. Nuk janë da drejtësis e dhe rama fajtori. Jo, këtu fajtori është aji që u intervistua atje largë. Pra nda e shë rëndë gjë. Po, thashe njerë. Aji që, pra nda e thashe unë që aji bën sjellë e fajtori. Unë duat bën sjellë e fajtori. Nuk nise shtetë. Po sjellë e fajtori. Ku të duat i flamurin? Nga intervistat që japin politikanë në rrugë. Ti me në zyrë, si masakurës me në zyrë bandit, u jep koncesion në qënda sul në flamurit, a jeni vete, sjeni vete. Orë zotri, në rrasë kjo është pifje, dorëzo imunitetin, shko, heto në spak. Dhe në rrasë se Arben Ameta ka shpifur, ishtoj dënimi, dhe në ramës e temi ndjes. Do ndërrujt disa herë se bëthua prapë një vëgjë. Me kombin dhe me flamurin, ku ke një akus për trafik dërkomtar droge, dhe këti niveli është kriminale për vëndin. Se të përfundojmë, do jemi... Ora, e që da intervjisen, as imuniteti nuk e dorëzoj, as nuk e përgjeje drejtësis, dhe ti thua, ky që akuzon... Kus pa mbrojmë, jo? Jo, se po mbrojmë. Ta kanë gjenë ortak, more. Ore, ky që jetë... Ta janë ortak, more, janë ortak të prishu, më, Petro. Ore, dhe njerë. Ortak të prishu, vla. Se fjala ortak ka konotacion negativ në gjurë Shqipe. Shku kanë qenë, në gjurë Shqipe. A ka lutë njerë bashkë. Sigurisht ka qenë bashkëpunëtor, zoti Rama i ka besuar detyra të rëndësishme. Ortak, orë, deri sa i fletë për grupe mafioze që kanë dashur bëj pjesë, as kanë dashur bëj pjesë, kjo është gjurë ortak, është, nuk është gjurë shtetarë, është kjo. Kështu i bje që ka shpëtur, i tjetëri ndryshë nga i është kreministri, mua pa na nuk më intereson që bëjtë me të. Oke, të lutëm se kam materialit të tjera, kështu që edhe të ambyllim këtë debatin e, qëfar mund ketë më tepër në këtë debatin politik, kjo situatë? Po, bëma beti, shukur Messi, Ronaldo, luanin bashkë, ka luanin bashkë ato se të? As njëherë, prandaj të ka të rëzoj gjithë narrativin që kështë për para. Brandaj për them, kjo e Mesit dhe Ronaldus, kjo e Mesit dhe Ronaldus, po sa njërën e kishin në skuadrë pa, të rëzoj narrativin nuk kërë se këtë dalë krejt, po. Zoti Hodaj, beqë se si përfajsu si Ministrisë Brëndshme, në këtë rasë, më bërë, qëllako e bërë i ramë, jo, të përpër dhe kjo,
Se aty u folën edhe për tre intervistë që Rama. Benameta kështu thoshte. Të lutem. Është një tip Guardiola e mafias thoshte. I meri koordinoni bën kat filan aty dursi intervistës që Rama bëri me gazetarin italian. E ke parasysh intervistën e blokut? Aty përmendeshin lidhjet me paktën ishte një situatë gazetarët ishin për gjithë ministrat e brendshëm, duke marrë nga zotin Tahiri, zotin Xhafa dhe sot zotin Balla. Nuk e di pse mendoni ju ky sulm që edhe mua më bëri përshtypje, duke i sigurisht një sulm ndaj ministrisë brendshme. Jo, s'ka lidhje ministria e brendshme. Thash, aty s'ka lidhje Shqipëria fare. I kanë ngërë mësysh. Aty nuk ka lidhje Shqipëria fare. Thash, e ngatrova atë punë mes me Ronaldin, tash po mundohesh. E ngatrova, unë jam tifoz i gjermanëve. Unë s'të ndryra. Jam tifoz i gjermanëve, nuk këto spanjollë nuk i ndjek fare. Do më lësh të tash. Edhe nuk i di kush jam. Lërë të ta shpjegoj. Lutem edhe pastaj ha debatojmë sa duash. Debatojmë sa duash. Aty nuk ka lidhje as Shqipëria, jo më ministria e brendshme, jo. Dhe ideja cila është? Se çfarë ishte, cili ishte, nëse ti e merr tek narrativa që ju thash në fillim. Paguajmë lekë italianëve, paguajmë shumë lekë italianëve, ku po i çojmë? Gjithë interesi ishte që Shqipëria të ishte ai që thatë ju. Ai që tha që u tha aty. Çe përmendu ti çfarë se mos duas. Dhe unë do të thosha ne hajtë ai që ne komunikojmë unë i përditshëm se është kafshëri. Jo, jo, një sekond. Është një maskarë. Vetëm të sqaroj diçka zoti jot. Çfarë ndodh që? Se ka bërë shumë përshtypje qendrimi gazetë italian se edhe unë me mendimin. Po, dhe pastaj ma thua. Po, dakor, okay. Dhe ideja është, nëse ne themi që Shqipëria që ka një shtet i këtij lloji, cila është pika ku duhet sulmuar domosdoshmërisht? Gjyqësori? Por për gjyqësorin ka pak me thon tashmë që mbas 2016 se këtej, sepse po tregon edhe rezultate. Po. Pra reforma e drejtësisë është ndërkombëtarisht e vlerësuar, kështu që edhe në një emision të atij lloji, për atë qëllim është vështirë ta sulmosh. Dhe cila është pjesa tjetër, pjesa e sigurisë. Pjesa e sigurisë cila ngelet Ministria e Brendshme. Dhe duke u kapur tek ajo që është historiku Ministria. Atëherë të dalte fabula juar, nëse gazetari italian ka bashkëpunuar me Berishën, siç thoni ju, atëherë do ishte pjesa e sulmeve të gazetarit italian do ishte edhe Spaku. Po s'është ai budalla i gazetarit. Por nëse ti shkon me, nëse ti shkon me, çfarë thot BE-ja vit për vit? Çfarë thot Departamenti Amerikan i Shtetit vit për vit? Që nga 2017-18 e këtej që ekzistojnë këto lloj strukturash, nuk je aq i çmendur sa ti biesh me kokë një gjë që ndërkombëtarisht mund të kthehet bumerang dhe është shumë kollaj e kontestueshme. E ke më kollaj të spekulosh me çfarë është dhe vjen vërdall në Shqipëri duke i marr për të mirëqenë, se në fund ditës po ta dëgjosh edhe dokumentarin, gazetari nuk i thot si faktet vetat. I thot si gjëra që vinë nga terreni. Pra flitet shumë për këtë, flitet shumë për këtë, po jo për paska dy veta që paskan folë me plumba postier dhe paskan thënë këtë. Gjitha janë muhabet e koti dhe dollën fakt të intervista që kryeministri botoi të plot. Nuk dollën tek emisioni, sepse ishin pa vlerë për emisionin, sa kohë nuk u arrit qëllimi që ishte. Duke u kthyer kjo që po flisnim. Shqipëria është dëm kolateral dhe reagimi i sotëm kryeministrit. Më dëmëron se kaq. Më dëmëron që Shqipëria është një dëm kolateral i një tentative shumë të qartë që gjithë e dim pse. Dhe ne duhet të bëjmë maksimumin që Shqipëria të mos penalizohet pa drejtësisht, bazuar thjesht në aludime, se në fund të ditës nuk ke asnjë të dhënë. Përsa i përket pjesës tjetër, që kur është, që kur që nga e shkruar në gurë që qa do lojgje që thot dikush që nga e vërtet. Jo. Dhe po e marë për, jo, për atë që tha që, jo, që insistove zotrove. Jo. Që kur që a thot aji që nga e vërtet. Jo. Se po të them, e dim se, nuk thashë edhe një ditë që e patë gabim te, edhe teknikisht. Nuk thashë është vërtet. Më lërë të mbaroj. Nuk thashë është vërtet. E patë gabim me Messi dhe Ronaldo? Një. E dyta, kur thua se jam tifoz i gjermanëve, nuk i shoh të spanjollëve, mos u ka të Messi Ronaldo. Gjë më gjë. Gjë më gjë. Gjë më se do e shohim me gjermanët në Europë. E pra, jam tifoz i gjermanëve, nuk i di se luajnë ta. Na ftoi të nisi një natë. Po di që Benameta, Samir Tahiri dhe Rama kanë gjenë ortak, skuadra ortak kanë gjenë bursë. Ti di ti, jo vetëm unë. Jo, Rama është kapiteni, ka. Edhe ta tjerët janë hyrë në dalin në ekip. Po. Edhe ajo që thua në lidhje me si duhet të reagojë dikush, nuk qëndron. Nuk ekziston një gjë e tillë. Se thash, desha ti fusën tek ne. Kryeministët kanë ndonjëherë që për gjëra shumë të lehta, mos. Lutem më se nuk the këtë gjë tash më. Po këtë po ta them për. Po dëgjoj më gjë. Ma ke kuptuar. The që duhet të dorëzojmë imunitetin pak. Nuk ekzistojnë pra format. Si ekziston? Si ekziston nuk e fort. Po si mos ekziston? Nuk e ke imunitet, je deputet mos e di. Ti nuk e ke ndonjë imunitetin tap, ta ka parlamenti. E kupton? Jo, kam ndonjë të dorëzoj. Jo, nuk e ke fare. Kam patjetër, patjetër po, se se mbajun para. Jo, më, po jo, mos e mbaj. Mos ma trego mua edhe se ke fare. Nuk ma. Nuk e ke. Nuk e disponon ti dot. E disponon organi, nuk është i yti. Vendoset në dispozicion drejtësisë. Tasolla nuk duhet dalim këtu. Mos hym te kjo se tasolla, tasolla shembull për të thënë që prapë e gati. Je dorëqen atë, je dorëqen. Shikoni, o Denis, sa do kjo taktika. Se patjetër që di mirë, ju jeni mbrojtër me zonë. Unë di shumë mirë dhe ju kanë ndruar kushtet tona, kanë qenë zotë gazetari. Ai mund të jetë
kokra e rrotës ose mund të jetë kokra profesionisti. Po le mos u mora me gazetarin, thash vetëm mos u përsërit të njëjtën gjë. Arben Ameta i mund ta kishte bërë këtë video në TikTok. Jo, në TikTok. Mund kishte dalë më burr ta thoshte. Akuzoi kryeministrin për 1 2 3 5. Dhe kjo është hija e rëndë kur të vjen nga zvonc i zvonc kryeministri. Duhet Edi Rama ta zgjidh këtë hije. Nuk e zgjidh duke intimiduar. Ne fokusohemi te copës çka ka filluar. Duhet ta zgjidh duke u vënë në dispozicion drejtësisë. E kuptova. Domethënë konkluzioni është ky. Opozita beson shumë te Arben Ameta. Pra kjo ideja që mos dëmtojmë vendin, mos të dëmtojmë ku diun në imazhin, kjo për gazetarin italian nuk ishte e vërtetë, nuk e di. Emisioni ishte super investigim, pa diskutim fare, nga çdo pikpamje. Po? Ne merrim me gazetari dhe nga çdo pikpamje edhe si investigim ishte super investigim, aq mund të bëjë një emision. Në fakt kur doli lajmi që do të Rai 3 do të transmetoj pjesën tjetër të gjës, të dokumentarit, do më nuk ishe ndonjë lajmë me cilin unë e prida dhe o burra do të aprisja në orën fix kur do të fillonte. Lajmë që aty do të rëfeja Ameta e bëri lajmë shumë të rëndësishme. Që në fakt ishte publikuar në gazet disa orë më para. E gjithë narrativa e ati emisioni bazohet tek piketat që ka vendosur ky zotëria që ka më përballë. Pra, Zodi Ametaj, nuk ka faj gazetari italian që është një zëvëns kryeministër, është kërthyër dhe një të penduar politik, le teme, se s'po e bëjmë të penduar penale. Nuk e ka faj në gazetaria italian dhe s'mund të gjykojmë. Domthonë, ne si gazetar, për ne një zëvëns kryeministër i penduar është një thesar. I mjafton ajo intervjistë Spakut për të nisur qoftë edhe një procedim. Nga pikpamja juridike unë nuk di. Nuk e ke qartë. Por nga pikpamja gazetareske një zëvëns kryeministër i penduar politik është një thesar dhe çdo gazetar është në drejtën e vet që ta përdorë. Nuk ka folur si penduar. Në momentin tu ka folur si inaçor ose si sajues. Duhet të realizohet. Qasika, ose është inaçor, si penduar, ose është sajues. Dy gjëra ka. Arsye, duhet hetuar. Zoti Koçi, është inaçor apo sajues? Ai duhet të ndërtojë një marrëdhënie drejt për drejt me drejtsinë. Pastaj aty le të thotë çat doj, atëherë mund të drejtësia të fillojë. Po si ndërtohet, të vinë në Shqipëri të arrestohet. Po jo me një deklaratë kështu, domthonë ka hedhë në erë një deklaratë ai dhe duhet të fillojë. E sikur një ditë këto deklarata bëhen para drejtësisë. Leti bëj pra para drejtësisë. Çfarë ndodh me kryeministin? Do thotë nuk e di çfarë ndodh. Do thotë goditi flamurin. Po them që duhet. Në rast, jam dakord me ty. Në rast se ky zotëria vendos ose e bindin të vendos që këtë deklaratë ta bëj para drejtësisë. Le të vendos më sa më shpejt. Sigurisht. Kryeministri do thotë po godet flamurin. Publicitet dhe rikthim. Jo, po kjo s'është publicitet hipotetike. Si mundet që një ish politikan i nivelit të lartë në nënhetim për krime shumë të rënda banon në një ndërtesë në pronësi të bashkisë? Kjo është pyetja e madhe që kanë ngritur në Zvicër për Arben Ametajin, qendrimi i cilit në Lugano ka filluar të shqetësojë jo vetëm komunitetin atje, por edhe politikën lokale. Në drejtimin e bashkisë së Luganos dhe autoriteteve të tjera dhe vendore është kërkuar një interpelancë për informacion rreth Arben Ametajit që jeton në një vilë luksoze nga këshilltarët lokal Raul Gisleta, Eduardo Capelletti dhe Matea David. Ata pyesin nëse bashkia Luganos konfirmon që ndërtesa në Via Francini i përket qytetit të Luganos dhe nëse a është në dieni nëse ish zëvëndës kryeministri shqiptar dhe partnerja e tij banojnë rregullisht atje. Në nënshkruesit e pyetjes duan gjithashtu të dinë nëse ndarja e akomodimit të qytetit për personat e përmendur konsiderohet e rregullt. Mediat zvicerane lokale të kantonit italisht folës Ticino shkruajnë se janë interesuar në autoritetet lokale, janë pyetur drejtuesit e departamenteve të pasurive të paluajtshme dhe të sigurisë për të marrë pikërisht përgjigjen e këtyre pyetjeve, ndërsa janë informuar se është e vërtetë që ndërtesa është në pronësi të bashkisë, ndërsa për emrin Ahmetaj thonë se nuk e kanë parë kurrë.
Kjo konsiderohet normale duke qenë se apartamenti është në emër të partneres së tij, Eriola Hoxha, e cila ka firmosur kontratën, edhe pse Ahmetaj, si të gjithë qytetarët, është ende i detyruar të regjistrohet sipas ligjit dhe deri tani nuk e ka bërë këtë. Të njëjtat burime thonë se qiraja para apartamenti nuk është dhënë me çmim të ulët, por një qira shumë e shtrenjtë, ndërsa në të njëjtin banesë kanë qëndruar persona shumë të njohur VIP edhe më parë. Mediat shkruajnë gjithashtu se prania Ahmetajt në Lugano nuk është rastësishme, duke lidhur këtë edhe me disa raportime të mëparshme se gjithsej 1.8 milion euro do të ishin transferuar nga bankat shqiptare në llogaritë një deke të Credit Suisse në Lugano të një prej ortakëve të Ahmetajt. Për të hedhur dritë mbi këto transferta të majme nga Shqipëria, SPAK kërkoi informacion përmes një letër porosie në Zvicër. Ministria Publike e Konfederatës dërgoi dokumentet e kërkuara në tetor 2023. Por raportohet edhe një lidhje tjetër Ahmetajt pikërisht me Luganon, qytetin ku po jeton në një apartament super luksoz. Kompania e inceneratorit Integrated Energy BV ka transferuar parat pikërisht në Lugano, ku kishte një llogari në Arner Bank, mbi të cilin Mirel Mërtiri kishte e prokur. Një kompani në Zvicër, 3DDD Swiss Trading S.A., merrte transferta të majme nga një llogari që i përkiste inceneratorit të Tiranës. Kompania është themeluar nga një shtetas shqiptar me banim në Itali dhe që zotron një tjetër kompani në kantonin e Ticinos, Drax Consult S.A.G.L. Vet Drax Consult ishte në qendër të një skandali më parë në Zimbabwe. Sa i përket çështjes së azilit, mediat zvicerane thonë se ende ka pikpyetje për t'u pranuar sepse Shqipëria konsiderohet një vend i sigurt. Ahmetaj është në kërkim ndërkombëtar që prej korriku 2023 për dosjen e inceneratorëve, ndërsa burime bëjnë me dije se hetimet pritet të mbyllen brenda muajit qershor. Redi, për të mbyllur këtë debat, shef se nuk është se ka një lloj, me sa kam haruar dhe reagimin në fakt të Zotit Bardhi, lutem regjia më mëso pak reagimin e Zotit Bardhi, po pyetja është, shef një opozitë të bashkuar kompakte përballë kësaj që mund të cilësohet si një goditje ndaj mazhorancës? Jo, opozita është totalisht domosdoshmë e ka humbur rrugën në mënyrën se si e ka. Ja të lexoj pak dhe Bardhin. Vetëm një mafioz mund të marrë guximin që të mbrojë krimin organizuar dhe të sulmojë median, sjelljen e ka të parashikueshme si gjithmonë në situatë të njëjta. I ikim të vërtetës me fjalë boshe, me slogane patriotizmi të rem, duke u fshehur pas Shqipërisë me atë dedashuri që bashkëndan ngushtësisht me eksponentët më të rrezikshëm të krimit të organizuar që ka që ky dhe qeverisja e tij bën Shqipërinë parajsën personale të tyre, thotë Zoti Bardhi. Investigimi i medjave ndërkombëtare ka të bëjë vetëm me ty dhe mafiosët e tu, as pak me imazhin e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Imazhi i Olsit dhe Olsëve të tu nuk është imazhi i Shqipërisë dhe shqiptarëve. Imazhi i vërtet i Shqipërisë dhe shqiptarëve janë ata qytetarë të ndershëm që nuk përfshihen në trafik droge, që nuk pasurohen përmes korrupsionit madhor, që punojnë me ndershmëri. Secili prej këtyre i është mirënjohës dhe falendërues gazetarisë investigative të Rai 3. Korrupsioni madhor e ka marrë, e ka Denis. E ka Redi si. Redi, jo, shef ajo që them, jo, një bashkim të opozitës? Jo, nuk shof në i rezik për Ramën fare, me thënë drejtë. Nga opozita, s'vjen fare. Absolutisht. Pra, pavarësisht për realizmin që bëri Qollaku me Insianarin, nuk është e njëta gjë. Jo, është e njëta gjë, është e njëta gjë, po t'ishte po, nëse do ishte. Por, është e njëta gjë, dhe më në opozita nuk ka ditë të reflektojë, ka qene pa fuqishme të reflektojë, të distancojë tash nga korupcioni i saj i brëndshëm, le temi, i këtyre viteve, apo i viteve kur ajo ka qenë pushtet. Në kjo e bënd të pabesushme opozitën. Por mua, unë ju a thash edhe në fillim të emisionit, por mua, do më thonë, edhe përgjimet që Bild publikoj në 2019, një artikull të Bildi tani para dy ditësh. Po, kanë qenë skandaloze. Se ka shumë artikuj ndërkombëtar, ose ka shumë, do më thonë, paka shumë janë të njëtat burime, janë sinjale, por akoma nuk e... Qfar po luet raport me politikën e brëndshme? Janë sinjale, por akoma nuk jemi përbalë fakteve... Ate që i dorëzoj Bildit, atë dosjen e famshme të prokurisë 2019 dhe kishte emisioni Rai 3, apo sa pse kuptohet. Jo, po them Bildi dje kishte një tjetër. Janë gjitha gjëra që me që përmendi 2019-ën. Jo, 2019-a ka qenë flagrante. Atë që i dorëzoi atë dosje opozitës, që e çunë, e përkthyen, e çuan atje. Dhe e kthejmë mbrapa se kishte emisioni apo se kishte. Pra kjo është kultura. Është një ta histori. Kjo është kultura që nuk duhen denoncuar dosje që djegin akuzojnë qeverinë. Kjo është kultura? Unë po t'rregoj mekanizmin. Unë nuk e di kur. Në rast se kanë dosje
trafiku, blerje votash, nuk duhet denoncuar kjo, është patriotike të shihet kjo nga partnerët apo nga opinioni publik? Jo, ma prokuroria, po edhe, duhet fillonte ndjenjë të nxitur gratis, sepse to ndjenjë që do ai poshtë që denoncoi. Kush e ka denoncuar? Jo, jo, të lutem, ja bëra si mirë, që të fillonte, është mekanizmi, mos bëj sikur se kupton, është mekanizmi. Mekanizmi është po i njëjti. Gatuan një çorb këtu dhe mundohet ta shesësh në gjuhë tuaj. 3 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
opozitë në deputetin këtu, pyet atje opozitë. Jo, jo, gazetar, është gazetar. Është analist, unë jam brenda. Po dakor, po. Çfarë do bëj opozita e thua ti unë këtu, e? Po prit një sekondë. Çfarë do bëj? Edhe edhe u dapë me mua tani. Po mos u bani më burrë. Po prit ose si. Po lënë mos ka kuptoj media dhe unë. Opozita këtu, unë deputet e opozitës, ky prit opozita. Po një sekondë po ja opozita të enten. Ore, zotë çollat, po pa duke bërë analiz, do mos them çfarë do konsumoj. Një sekondë do ta jap këtë më po. Siç e nisa bisedën fillim me zotin. Po jo, ti do i vësh Baranën të japësh. Do të japësh. Do ishte e bukur, do të mos i atë, nuk duhet. Shiko, të paktën nuk kemi kamerë të fshehtë si zoti Ahmet. Kështu që vazhdojmë me Redi. Lutem, halli duhet të shihmosh. Se nuk e shfrytëzon dot, nuk e se është e aft apo për shkak të kredibilitetit që ka. Po. Për shkak se thash nuk ka bër vetë atë reflektimin dhe distancimin nga korrupsioni. Kjo është arsyeja sepse opozita është e pafuqishme për të fituar atë pëlqyeshmërinë edhe besimin nga ana e qytetarëve. Kështu që unë nuk shoh se kjo do të prodhoi tash ndonjë goditje nga për Ramën. Nuk mendoj se. Po. Pavarësisht pastaj nëse ka ndonjë hetim nga organet e drejtësisë, kjo është tjetër histori, por që siç e tha dhe zoti Çollaku, nuk mund të bëj dot hetim spaku nëse zoti Rama do të vazhdojë të jetë kryeministër. Nuk shoh se do të provojë gjë. Jemi pothuajse thash në të njëjtat ujëra, pavarësisht se 339 184 nuk e realizuan objektivin e tyre, unë mendoj që ai ka qenë momenti më i fort politik i opozitës ku i ka shkarkuar të gjitha bateritë e saj dhe prej atij momenti opozita nuk po nxjerr dot një merr dot veten. Okej, Çollaku. Këtu një të emisionin qendrore Benameta në Lugano jepja Petros e këtyre kur të kenë mbledhje të KPD-s, ta shohin brenda dhe të thonë se si ja, kanë kongres ministri socialist i kësaj qeverie që u munduket për popullin. Ta bëj edhe unë batu tani. Majt të Loganos në super vila ku miliarder e mega miliarder. Pra, nuk është çështje për ne. Në ditëlindjen e kryetarit tuaj do të kenë kongresin këta. Se këtu ka njerëz shumë ndershëm, këtu ka njerëz ndershëm. Po, po tani un po pyes për. Ne shohin se si ai tipi atje jeton në Lugano, kupton? Imagjino kur jeton atë, çka ka vend atje. Pra, kjo është tema. Feçi kokën andezën. Ja ku është tjetër. Ky është atje, ky është atje. Për mua, që e kam themeluar atë partinë. Ke pas kryetar pra. Është atje. E ke akoma kryetar, apo apo ndryshe nga ty, kur ai u vuron akuzë, tha shiko para drejtësisë dhe partnerëve. Po ne çka kemi thënë ndryshe nga ty, nuk thua që ai poshtri që mori dosjen e vjedhjes votave në Dibër, e trafiqeve të Nuk thash këtë. Po këtë the, se dosja një shkarkuar nga vetingu, që atë çorbën që gatuhet këtu dhe ta servirin gjithë tuaj, kaq është putiniste. Ti për ty një njerëz që akuzon korrupsion, për mua është e ndershme dhe i bën mirë vendit, edhe kur distancohem nga njeriu atje që i kanë punuar 30 vjet. Po ti ku të rezultoi? Kur të rezultoi që unë apo zoti Koç nuk u distancua nga ai atje? Edhe ai kanë fuqinë të thënë, të lutem, rrugët tona ndajnë. Kurse di këtu thua këta të poshtit që morën dosjet, akuzat dhe ja çuan bildit. Sikur kjo është tradhti. Në fakt ajo është merit, ajo është kontribut që bëhet për reputacionin e vendit, për të mos thënë që gjithë jemi narkotrafikant, por ka dhe njerëz të ndershëm që distancojnë. Siç është ai atje. Siç është ai atje që jam koleg.
se nuk po bëj diversion. Tjetri, tjetri me Vilmi Lugano, ky tjetri këtu me rrogën e deputetit zyrtar. Ç'ka ke në Lugano? Dhe pikërisht është parlamenti. Dhe mua vjen keq edhe një djalë i ri. Nuk e kuptoj. Djalë i ri jam unë 120 vjetë se ty po. Nuk mund të jetë kjo kulturë. Deri duket. Jam 120 se ty. Çik respekt lutem. Po prapë të respektoj. Jam çik më vjetër se ty besoj. Me vërtet? Po. Është moshë. Faleminderit për komplimentin. Jo, po jo, komplimentet i bësh zotit Hodaj. Për moshën, për moshën. Po i vogël, nëse edhe këtë se kuptove prapë. Mbase. Çka do të thësh, unë të them gjëra sikur ja hem murit të kthehen mbrapa. Po të quaj jo për moshën, po të quaj një eksponent, po të quaj një eksponent të ri të Partisë Socialiste. Nuk jam i ri unë eksponent të Partisë Socialiste më 30 vjet siç që kam i ri unë. Je një zyrtar, nuk je politik. Do doja të ishe më politik. Se në parlament s'ke qenë. Jo, e pra, je një zyrtar. Në këtë sens e tha. Okej. Tani, pra, më thuaj, një zyrtar, le mos u me këta tani, se nuk e kupton tamam atë që diskuton. Po shikoj më çfarë kuptoi induktor. Po le mo le atë tani, se jemi po, se jemi çolla, se jemi po moral, po jemi po moral. Ore, rrok se dirama dalte. Po le mo le atë, le mo dirama sa është punë. Po do thuaj për PD-n. Po do doja, nëse arrin do të bësh debat, bëj siç duhet. Ai që unë mendoj, perspektivë politike ka, sepse po tani po diskuton për ju të dy tani. Dhe një njerëz që mos ta bëj personal. Shtar, i shikoj mos ta bëj personale, lutem. Të kësaj force, nesër ose pasnesër, në parlament edhe më shumë, të induktoj kulturën se ata që nxorën dosjen e Bidit për dosjen 331 e 110 çan ato me radh, që janë bande Dibrës, bande Shiakut, banda droge, banda që kanë mbledhje. Pra, çorbën e gatuar në Tiranë, shërbeve kinesë që nesër ti nuk shërben për gjë, a do të kuptosh apo? Putiniste. Okej, le të përgjigjem. Jo, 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 fal, edhe këtë të ulë dhatë. Ndërkohë në Karakani në lëndëtria të çaj, ka qenë 30 politikë, ka qenë themeluar atë ditë. Ka qenë ministër. Ta drejtohemi se ti njeriu nuk ka gjën sot për korrupsion. Një sekondë, do ta mbyllim Republikën Hoda edhe do kalojmë te Hoda. Po nuk është vite tani se është gata. 10 sekondë. Okej, përfundoj zotë Hoda replikën dhe pastaj do kalojmë te tema. Kush vërtet? Dhe ngre zërin nuk ka gjithmonë të drejtë. Po, të lutem. Jo. Unë të dëgjova me shumë kujdes pjesën e parë, tash po ekzagjeron veçse po ndërpret se ai që po flas. Dhe ajo që thash saktësisht është, dhe që ta mbash mend, dhe që të mos keq interpretosh atë që thash. Është çorba që gaton ai atje, shive. Në Shqipëri. Dhe që ta riktheni në gjuhën tuaj, mund ta riktheni nesër kinezshe, indianëshe, arabisht, dhe nuk do t'ju bëj fajde si opozit. Po e keni varur shpresat te çorba që gatuan ai në Tiranë. Dhe ta shihni në gjuhën tuaj, jeni të mbaruar. Kaq kish. Që një i ri. Okej. Kalon politik indukton, është putinizëm kjo mëre, çfarë bën? Heni vetë asheni vetëm. Çorba që bota ai. Po në rast se thotë një vërtet mëre, çfarë do të bërse? Thotë ai duhet mohuar mëre. Ky është vërtet. Po në rast se një është dritar apo çfarë ai. Ky është putinizëm. Po se o do përgjigjesh për temën. Po le putinizmin tani se. Ky është putinizëm. Dhe kjo është kulturë mafë. Dhe kjo është gënjeshtër. Nuk është kritika. Në këtë rast është kritikoj qeverinë. Mbyllim gojën, mbyllim gojën Shqipërinë. Thash çorba. Kjo është omerta që kërkon ai. Denis, gjithëtja ishte që... Së është patriotizëm, më mërtarë. Do bashkojnë këta, apo jo? Jo. Apo e kemi për përsojnë? Gjithëtja ju e ishte që, bas kësaj interviste e këti emisione, po. Qa do bëjë opozita? Po. Këshu ishte, këshu filloj, dhe fillove me, po. Me redi. Po. Tani, unë mendoj që me një intervist korruptuar nuk luftojt do të korupcion. Ajo është interviste korruptuar. Se kisha dëgjuar në një interesante. Çfarë më thon interviste korruptuar? Nuk luftohet dot korrupsion. Interviste korruptuar çfarë më thon? Korrupsioni duhet luftuar. Nuk shkohet tou. E tha shumë mirë. Shkomosh do të rihet tou. Pra, në qoftë se nëse ne kemi gazvanci, shkohet tou më opozitar. Kaq është korrupsioni. E cila vet pastrohet, distancohet nga korrupsioni vet. Distancohet se nuk po flas, se tani ju jeni ndarë në 2-3 grupe. Po flas për opozitën. Dy grupe janë, mo, dy grupe janë. Një që ndjek një qendrim, një qendrim tjetër. Mirë, është një parimin e ndau. Është një grup. Është një grup tjetër. Lajë se këto lvizin kështu. Ish LSI-a. Lajë se këto janë historia tjetër. Parimin e ndau, nuk na ndani tani. Je dakord me reagimin e Bardhit apo jo? Ky drejt. Reagimi, un jam dakord me reagimin e Bardhit, kam edhe një vërejtje, ai nuk është teksti i Bardhit. Nuk është teksti i kujt? Olsi Osër, Olsër është teksti i dikujt tjetër. A po, me kujt kush arrin, kush e ka? E njefti Redi kush e ka këtë? Jo, jo, nuk e di. Mendoj unë, mendoj unë, në gazin mund të përgjigjesh trofë. Teksti kujt është? Mua më ngjan teksti balkonit. Më ngjan tekst tjetër. Nuk e ka pas stil po. Se jam dhe gjuhëtar në profesion. Po praktikisht mund të ketë ardhur nga balkoni ky tekst. Më ngjan, por në qendrim me dakordun me. Bakse pak reagimin e Bardhit. Në gazin më kundërshton. Reagimi i Bardhit s'është i ti. Jo, jo, po për të vazhduar tek ajo. Po. Pra, e kam fjalën këtu që nuk mundet që bje fjala në një episod që vjen nga një emision, opozita të dali si e vetë pastruar, e jo. Moralisht jo. E gatshme për të pretenduar luftë ndaj korupcionit dhe pastaj për të marë pushtetin në emër të luftës ndaj korupcionit. Kur ka për lidera kryesor,
s'po them për fraksionin tuaj. Edhe për fraksionin tuaj, se çka kanë. Jo, dakord. Edhe këta të përfaqet zezja me këtar. Përgjithsisht e përqendroj diku tjetër. Po, e kanë fjalën këtu. Pra, në Tiranë. Dy. Po mirë, të paktën ky fraksion nuk është kundërvon SPAK-ut. Nuk është SPAK. Do la pjesa tjetër. Këtë, po, e ka meritë. Po është e vërtetë. Ka që, dakord. Ka që po. Është e vërtetë. Pjesa tjetër ka dy drejtues. Njëri është Sali Berisha, që i thot SPAK-ut organizat kriminale, dhe tjetëri është Ilir Meta që thot Altin Dumani është, nuk e di, se nuk, më vjen turp ti përmend fjalorin e tjerë e tjerë. Pra, si mundet kjo opozit, tani të shfrytëzoj një intervist korruptuar, që pastaj të luftoj korrupsionin e kësaj qeverie. Okay. Po e vërteta e gjës, nuk mund të fshihet mbas këtyre, nuk jam dakord me ty. Ka bukurësia asgjë të tillë. Dobësia. Jo, jo, pyetja ishte kjo. Se ishte kjo jo opozita, çfarë bën? Pyetja ishte kjo. Dobësia pikërisht më Petro, po ti jap drejt. Kjo ishte kjo, se pyetja kishte çfarë bën opozita. Dobësia opozitës është njerisht, po, se ka një pjesë të saj që alatin logjik, por jo për interes politik, por për interes të vendit, që do të ishte SPAK-u, hetimi pa kompromis me korrupsionin e sulmon. Dhe këtu jam dakord me ty. Dhe kjo është distanca jon me atë pjesë të opozitës. Po të mos ishte kjo problem brenda opozitës, të garantoj sot do të ishin shesh qindra mijëra njerëz, sepse kjo është gjarja e rëndë që ka ndodhur. Por ju ose Rama e ka këtë favor për shkak të kësaj ndarje të opozitës, për çfarë të opozitës, mundes ja lejon vetes luksin dhe arrogancën të dalë të intimidoj që do të akuza kundra meje, është akuza kundra flamurit. Po të ishte opozita bashkë. Po të mos ishte një pjesë e opozitës. Po të mos ishte një pjesë e opozitës, që sulmonte SPAK, që akuzonte SPAK, që shkon çdo ditë vetë ndër të SPAK, që ja ka frikën hetimeve SPAK, dhe jam dakord me ty, ky është problemi i opozitës, do të ishte ndryshe historia. Por Rama e gëzonte histori për deri sa opozita të jetë në të gjendje. Okay. Por si do qoftë është drejt zgjidhjes. Zoti Hodaj, kthehemi edhe një herë tek pamjet e kambit, meqense në këtë pjesë të fundit do të diskutojmë. Jo, do të bëjmë batutën e fundit se ka një veçori gjithë copëzat e opozitës në Shqipëri që të gjithë kryetarët i kanë pas herët ose vonë për procese. Gjithë kryetarët. Po, kanë pas ta. Durrës Kuksin e famshëm, e ka pas LSI-a tek pjesa e bllokut. Është zotëria dashti në proces. Mbajani këtë regjistrim. Po patjetër. Lësia ka me vagonet. Kur tallet një qeveri në ditët e fundit, tallet me copëzat e opozitës, sepse çka ka për të gjetur këta, nuk është asgjë. S'kan parë gjë akoma. S'kan parë gjë akoma çka ka për të gjetur. Dhe është pak e arsyeshme se çka kaluam ne. Duhet jemi të ndërgjegjshëm. Zoti Hoxha, kthehemi tek tema. Tironi sot, tironi. Ta lëm batutën, ta lëm batutën. Po këtu është jam mision hidhën dhe ju. Nga tetori në dorë mund të duhet ta shohësh prapë. Çfarë do ndodh në tetorin tonë? Ra thuaj, na thuaj man nëse ke ndonjë skenë. Para shkruaj, bashkë probleme me bashkë. Nga tetori në dorë, duan masë pak pasi të filloj sesioni i parlamentar, do flasim për çfarë. Shumë. Zoti Çollaku. Do bashkohani. Do flasim për copëzat e majorantës. Nëse e thoni me të njëjtën kompetencë siç folët për futboll, për procedura parlamentare dhe për politikë ndërkombëtare, jam gati ta pranoj sfidën. Okej. Zoti Hodaj. Te kjo e fundit, te kjo e fundit. Ja u tregova për procedurën parlamentare. Spanjollët nuk janë, po ta fal. Kthehemi për procedurat u mbrojtë pak, po në them ti e di që kam të drejtë. Messi është argentinas, Ronaldo është portugez, ka lidhje me Spanjën. Në fushë më mirë, kështu që mos e të promoteset. Jo, është do dalësh apo në dorë. Zoti Hodaj. Ne do të jemi kontar të lutem. Pa vend. Domthon përgjithsisht atë Zoti Hodaj, do të japim një shpjegim qytetarëve çfarë do ndodh nesër tutje në Lezhë edhe një me këto pamje. Të lutem, nëse ka ndonjë plan qeveria shqiptare si do procedohet këtë tutje. Nesër është një vizitë kortezie me Lor, nuk besoj se ka ndonjë gjë në raport me zbatimin e marrëveshjes apo jo. Shiko, ky është kampi që do ju keni parasysh marrëveshjen apo jo? Po, patjetër. Ne flasim për gjëra serioze. Ju keni parasysh marrëveshjen. Shqipëria nuk ka rol tek menaxhimi. As i ka qendër që ju transmetoni, as i tjetrës që do jetë qendër pritje çik më afat gjatë. Po. Kuptohet, ata njerëz do rrin aty deri në momentin që një gjykatë do shprehet mbi kërkesat eventuale të tyre. Po çfarë kapaciteti ka kjo? Kjo është qendër punimi, kjo është qendër punimi, nuk jam gjeni ta them sepse thash, nuk bëjmë punime që vjen shqiptar. Okej, ju jeni jashtë asgjë, ëh, nuk e vetëm prit. Kjo është kjo nga pala italiane kjo? Kjo është bërë nga pala italiane? Po po. Gjithçka fondet e tyre, punëtorët e tyre, gjithçka? Të dyja qendrat ndërtohen nga ata, menaxhohen nga ata. Ne i vetmi pjesë e marrëveshjes është që kemi lënë këto copa territori që ata ti menaxhojnë sipas mënyrës së tyre. Pra nuk ka lidhje qeveria shqiptare, Ministria e Brendshme jo. As tek çfarë ndërtohet, as se sa është kapaciteti, as se si do menaxhohet. Ideja kryesore është ajo që është në marrëveshje që ju e keni parë, është që kjo është qendra e përpunimit.
Ajo tjetra do jetë që nda pritis. Pra, ata njerëz që vinë këtu do kalojnë aty për të lëmbëdhin eventualisht njerëz të tjerë. Pra do ketë një çarkullim njerëz. Kam dhe pamjet e punojësve të policisë, ju lutem, policia italiane që mbrin në Shëngjin janë disa pamjet të tjera. Po sepse ata do menaxhojnë gjithë sigurinë e brendshme. Ta, sa, kemi ndonjë numër paktën sa janë të dim për kuriozitet. Sa punojës policia kanë në Tiranë? Deri tani. Deri tani. Nuk di t'ja u them saktë, disa vjetra. Sa do jetë numri i tyre? Disa vjetra për momentin se është bosh akoma, nuk ka akoma. Policie, çfarë atyre ka? Polici, karabinierësh apo thjesht polici kompleks? Jo, besoj që është policia italiane, nuk besoj se do të thonë karabinier, po çdo që çdo forcë të cilin duhet keni parasysh që ata kanë më tepër se një forcë policie, pra nuk është si Shqipëria që ka vetëm një polici. Ata kanë polici, karabinier, kanë guardia di financa, po besoj që do menaxhoj policia italiane këtë lloj. Pamë duhet si policia di stato. Po, policia di stato do ta menaxhojë. Vetëm një gjë zotëri. Kjo do të thotë që s'mund ta ndrojnë nesër të cilin guardia di financa, po them. E kuptova, po si do jetë bashkëpunimi i policisë son me këtë polici? Dhe në çkufin. Ne Shqipëria ka përsipër vetëm ruajtjen e perimetrit të jashtëm. Kaq. Do të thotë, policët shqiptarë nuk kanë punë brenda nëpër qendër. Nuk kanë punë në menaxhimin e personave që eventualisht do pritin atë qendër, nuk kanë punë në menaxhimin e tyre. Është thjesht një lloj garancie, me që është një qendër pritje, edhe për ne është një eksperiencë e re, se në vërtet kemi disa qendra tona që i përdorim për ata që vinë edhe kalojnë nëpër Shqipëri, po janë pak më të vogla se këto dhe nuk kemi pasur asnjëherë eksperiencën që një autoritet i huaj menaxhon brenda dhe ne menaxhojmë jashtë. Kështu që ne do sigurojmë vetëm perimetrin e jashtëm dhe asnjë gjë tjetër. Okej. Ndërkohë për sa i përket le të themi faktit se kur do hyjnë në fuqi ose kur do zbatohet në teren, ne duhet presim vitin tjetër, është thënë në nëntor nga palat italiane. Nuk e di kush e ka thënë, por ne pak na intereson. Nga media italiane është thënë në nëntor, do jetë gati kampi. Nuk e di kush e ka thënë, të them të drejtën. Okej. Okay. Ti e din italiano. Por nuk është çështja jonë. Nuk është çështja jonë. Paktën fundimisht ne, edhe sikur funksionimi të fillojë nesër në mëngjes, ne jemi gjithsesi gati, sepse kemi marrë gjitha masat për sa na takon neve si palë shqiptare. Okej, okay. Shkojmë publicitet dhe kthehemi për të folur për 20 minuta të fundit rreth asaj çfarë do jetë nesër vizita me Melonit në Shëngjin. Pas pak. Jemi rikthyer në pjesën e fundit të emisionit, do të flasim pak tani për atë që është vizita e Melonit nesër në Shqipëri. Agenda duket se do të jetë kryesisht e fokusuar tek ajo çfarë ndodh në Shëngjin, menjëherë vizit në kampin ku po bëhen punimet, por edhe një deklaratë, një konferencë për shtyp me Ramën, nga mbështypjen do të jetë padyshim edhe emisioni i Rai 3 në fokus të kësaj konference. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi me të ftuarit. Kryeministra italiane Giorgia Meloni do të vizitojë ditën e mërkurë Shqipërinë, ku do të pritet nga kreu i qeverisë Edi Rama. Vizita e Melonit do të ketë në fokus inspektimin e qendrave të emigrantëve që po ndërtohen nga qeveria italiane në territorin shqiptar. Zyrtarisht Këshilli i Ministrave bën me dije se kryeministrat Giorgia Meloni dhe Edi Rama në orën 11:15 do të vizitojnë zonën e Gjadrit në Lezhë, që mbulon protokolli i bashkëpunimit Itali-Shqipëri për çështjet e migracionit. Veç inspektimeve është parashikuar që dy kryeministrat të mbajnë një konferencë të përbashkët për shtyp në orën 12. Masat për të garantuar sigurinë dhe mbarvajtjen e aktivitetit kanë nisur prej të hënës, pasi në portin e Shëngjinit kanë mbritur tashmë oficerë të policisë italiane. Sipas marrëveshjes, porti i zbarkimit do të jetë Shëngjini, ku do të ngrihet qendra e parë që do të shërbejë për identifikimin dhe regjistrimin e refugjatëve, ndërsa Gjadri do të jetë kampi për vendqëndrimin e tyre në pritje të përgjigjeve për kërkesat e azilit. Qendra pritëse do të ketë një kapacitet 3000 vende, ndërsa në përfundim të procedurave të vlerësimit, autoritetet italiane do t'i largojnë me shpenzimet e tyre emigrantët nga territori shqiptar. Protokolli mes Shqipërisë dhe Italisë për emigrantët është çuar përpara mes shumë debateve dhe kontestimeve nga politika dhe opozitat e të dyja qeverive. Në vendin tonë, opozita ka cilësuar si antikushtetuese me pretendimin se cënon integritetin territorial të vendit, ndërsa në vendin qenj është folur për shifra të fryra që do të rëndojnë në buxhet, pas zgjidhur problemin real të emigrantëve të palishëm. Rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë. Zoti Çollaku, besoj tek marrveshja s'keni ndonjë kundërshtim, apo keni pa? Ju e keni çuar një herë në gjykatë kushtetuse, harrova fare që kushtetuse. Unë kam kërkuar, kam thritur një interpelancë kryeministrin për marrveshjen dhe nuk është përgjigjur. Nuk u dha mundësinë e interpelancës, po? Ja, kuptoni kë ç'a parametrat demokratike të ndonë, ka detyrim kushtetuse të përgjigjet në interpelancë. Pas ministrit Skropali s'u përgjigj, nuk u përgjigjen në interpelancë. Kjo është demokracia lulëzuar. Duhet ta mbrojmë heroizëm. Por përveç kësaj,
në thelb, unë nuk do të kisha asnjë problematik që të bëjë një marrëveshje me 22 vendeve, qoftë në, si, në dimension humanitar, por sigurisht një marrëveshje e cila ka tronditur fort, dhe është një marrëveshje që mendoj unë, ende nuk kam kuptuar, çfarë është përfitimi i Shqipërisë. Duket se është një marrëveshje që ka shërbyer Melonit, shumë, qeverisë Meloni, aq shumë i ka shërbyer, sa që ka një acarim nga kundërshtarët e Melonit, përfshirë Melonin, përfshirë dhe Ramën tani, dhe pse ka kështu alat ideologjik, majtë. Ka ndarë Italinë, ka krijuar gjithë të tragjedi që folëm. Nuk kam kuptuar akoma çfarë përfitimi ka marrë Shqipëria nga kjo gjë. Por ka një fakt të cilën më bën përshtypje. Po. Një fakt i rëndë që ka lidhje me rajonin dhe me interesat tona kombëtare strategjike. Më bën shumë përshtypje që Shqipëria mbasi jep këtë bonus kaq të madh Melonit politik, se kjo këtu edhe efekt shmëria, se çfarë do bëjnë, duket se do të jetë minimal. Unë nuk mendoj që do ketë probleme, do vinë, do dalin, do e menaxhoj Shqipëria këtë gjë. Melonit kjo marrëveshje ka dhënë një bonus shumë të madh politik, do ta përdor për zgjedhjet e saj politike brenda. Por në këmbim të kësaj, Meloni nuk di akoma çfarë ka dhënë për Shqipërinë. Dhe më bën shumë përshtypje që menjëherë mbasi Meloni merr qeveria Meloni, merr një bonus kaq të madh nga Shqipëria, për herë të parë Italia voton kundra Kosovës në Këshillin e Evropës. Çdo më thënë. Dhe për herë të dytë Italia vendos kusht për Kosovën për Këshillin e Evropës. Nuk bën përshtypje kjo histori? Jo, s'e di. Do të them me diçka. Do të them, nuk e di, po mos dia nuk është fare argument. Do të them diçka, ka pretendime nga diplomat në Prishtinë se çështja e votës të qeverisë Meloni për Kosovën në Këshillin e Evropës as nuk është përmendur nga Edi Rama. As nuk është përmendur nga Edi Rama. Pra, Shqipëria i jep një bonus kaq të madh kësaj qeverie me gjithë replikat që ndodhin. Dhe në këmbim as nuk i kërkon të paktën vot për Kosovën në Këshillin e Evropës, siç ka votuar gjithmonë çdo qeveri italiane, pavarësisht si ka pas marrëdhënie. Po pse votoi kundër Italia tani? Sepse votoi kundër Italia. Kur ka ndodhur ky votim, se unë nuk jam e di për gjysmën vot, po e them krejt. Çështja është, kur ka ndodhur ky votim? Italia ka votuar kundër në Këshillin e Evropës. Kur? Qeveria Meloni kur në asamble more? Kur pra kur, cilën datë? Në asamblemur para një muaj, dy javësh. Dhe Italia është ndër tre vendet që kanë bllokuar Kosovën për në mbledhjen e qeverisë për ta. Me çfarë argumenti? Po argumentet e tyre, nuk e di çfarë argumenta kanë. Vota në asamble pak ka qenë pa argument. Bllokimi për ministerialin, po dashur. Jo, po pyes, po pyes. Derisa se di, derisa se di, unë s'kam faj. Është kolla e verifikueshme. Derisa se di, unë s'kam faj. Është kolla e verifikueshme. E kuptova idenë tuaj, pra si ka kjo pra, Shqipëria duhet ta përdorë si ka. Italia ka votuar kundra. Po si dhe Qeveria Meloni ka votuar kundra. Dalish në kok gjithë. Ka votuar kundra në kundërshtim nga gjithë qeveritë italiane kanë qenë. Jo, po thot pse Shqipëria nuk e ka përdorur këtë benefit që i bëri Romës. Pra, gjithë të benefiti jep i kësaj qeverie dhe nuk kërkon diçka në këmbim. Faktë, një element i tillë, e para dhe e dyta, ju a tha shqetësimi që është Prishtinë. Po. As nuk është përmendur Kosova në këtë klim marrëdhënie kaq të afërt të Ramës me Melonin. Prandaj nuk e kuptoj ende kush përfitimi i Shqipërisë. Përveç se zhurmës Kostos, sigurisht Melonit i është bërë një favor. Nuk kam asgjë në planin humanitar, nuk mendoj që do të jetë katastrofë e madhe se po vinë 3000 njerëz tu Hallexhi. Por nuk kuptoj në kuptimin politik kush është përfitimi i Shqipërisë në këtë histori. Zoti Koçi, kush është përfitimi i Shqipërisë? Së pari njërë, pavarësisht e çfarë kampi politik, kute, mon fajsojmë, ne duhet pranojmë që marrëdhëniet Shqipëri-Itali nuk kanë qenë ndonjëherë më të shkëlqyera se sa sot, në mënyrë absolute. Po. Dhe natyrisht kjo është merit e qeverisë, po edhe një merit personale e kryeministit Rama. Në këtë rast duhet përmend që kjo nuk ndodh vetëm me Italinë, sepse nuk ka ndodhur kur më parë që një kryeministër i Shqipërisë të ketë marrëdhënie kaq të ngrota dhe miqësore me shumicën e kryeministrave të Bashkimit Evropian. S'ka ndodhur kur ndonjëherë, por mos përmendur faktet që bile e pash dhe ju kishin zgjedhur një kronikë ku Meloni takoi në samitin e Bashkimit Evropian në Tiranë. Pra kronika ishte marrë nga ai moment. Ka shumë kronika ku është Rama me Melonin bashkë. Po rastësisht ju kishin zgjedhur atë. Shumë mirë. E dyta, Shqipëria me këtë që bëri për ngritjen e një kampi pritës po? Në teritorin e saj, sigurisht që përfiton shumë. E para po? Njerë i tregon Italisë që i është mirënjohëse Shqipëria. Nuk është Shqipëria një vend i të pabesve. Po? I është mirënjohëse Italisë për gjithë
investimin e saj të jashtëzakonshëm politik, financiar, diplomatik në favor të Shqipërisë që nga momenti që u instalua demokracia, filloi tranzicioni, dhe sidomos në përpjekjet e Shqipërisë për të integruar në strukturat e ndryshme, që nga ajo euroatlantike deri tek kjo që synohet më në fund tek si anëtare në Bashkimin Evropian. Ngritja e kampit, unë mendoj që në marrëdhëniet e Shqipërisë me Italinë shënon një gur kilometri, pa? I cili do vlej shumë për të ardhmen. Nëse sigurisht, politika shqiptare do të vazhdoj të di të shqytzoj dhe nëse sigurisht, dhe unë besoj të kjo, politika italiane do të di të jetë mirë njohës e Shqipërisë për këtë që po bënë sot Shqipëria. Nuk mund të ngatrohet çështja e marrëdhënieve aktuale të një disa vendeve të Bashkimit Evropian me Kosovë, për shkak të disa kushteve që i kanë vënë qeverisë Kurti lidhur me... As vota në asamble? Me hapa të ndryshme që... As vota në asamble? Po se ndërmari... Po se nuk e di nuk e fajmë, po mos... Se nuk e di nuk e faj. Se nuk e di nuk e faj. Ka pas komitet ministrës dhe nuk u futë në rendinë. Jo mundial, jo mundial, se si di, si di. Ka pas vot asambles dhe është votuar pro, ku Italia, qeveri italiane ka votuar kunder, dhe ka pas blokim në futje në ministerialin, të mletja ministrës. Tani dhe njerë. Pra nda informohet, se ku nuk e di dhe për në arrogantin, nuk më vikur të mirë. Tani procedura... Po se si di, si tuaj ti nuk e di dhe tuaj nga tronë. Procedura. Po nuk është argument, po as gjua, vazhdo. As minikat. Jo, kolegu që kam në redaksi më thot, nga prej 29 deputetë që kanë votuar kundër anëtarësimit të Kosovës, 7 kanë qenë nga Serbia, 8 nga Spanja, 4 nga Hungaria, 3 nga Franca, 2 nga Kipro, 2 nga Bosnia, 1 nga Malizi, 1 nga Italia dhe 1 nga Gjermania. Nga 11 abstenime, 6 kanë qenë italian, 3 moldav, 1 prej Malizisë dhe Gjermanisë. Si more, ky është situacioni që bëjmë kolegu. Sa ka Italia? Pyetet çik kolegu nga sa ka? Nga sa ka? Sa ka në Këshillin e Evropës? Ka shumë, ka shumë. Tani mos kapshin 20 e ca. Vota e Italis ka qenë. Po është me vot more. Jemi edhe një herë. Po siçi kanë votë, votë deputetët atje. Me numër. Çfarë ka numër deputetësh më? Tani ta mund ta. Po pse ngatron dynjan kot tash edhe dhe këm gurë kur ngatron. Ora, pse e pa informuar se bën. Ka votuar kundra. Ka votuar kundra përfaqësuesi i Italis. Ka votuar kundra. Asambleja, asambleja, ka qofse ka bën nga deputet të zgjedhur nga parlamentet respektive. Kanë votuar kundra. Atje ka deputet opozitës. Edhe një përfaqësuesi i qeverisë ka votuar me lone, ka votuar kundra. Edhe një herë, Italia nuk ka. S'ka një përfaqësues qeveria atje, një deputet. Atje ka 20 deputet. Ka përfaqësues do opozita. Atje ka 20 deputet. Deputet dhe nga opozita dhe nga qeveria. Një. Po si thua Italia një në 20. Përfaqësuesi i qeverisë ka votuar kundra me një deputet italian. Po si thua një në 20 pa informuar. Okej, po. Një deputet që ka Italia. Të lutem, do të bëjmë një shtrajk po. Tani, një pa informuar më burr. Po je pa informuar më në thelb. Je pa informuar. Dhe po mu, ora po mund vje keq që po ta bëj. Është deputet italian po fol. Kush të dëgjon? Është ato që tha, është deputet italian që ka votuar. Është sa ka Italia, është një nga 20 që është jo. Të mos spekuloj. Është një deputet i italian i Fratelli d'Italia që ka votuar. Po një nga 20. Qeveria pra. Një nga 20, qeveria pra. Qeveria pra, edhe gjashtë abstenuar. Edhe një herë që mos të lejojmë asnjë lloj spekulimi. Çfarë ma bën? Procedura Italia dhe si qeveri vendos blokadë në Kosovën të ditë. Po. Edhe pse merr këtë favor. Okej. Ecim. Procedura është kjo që pavarësisht se si voton. Ne mos them tjera pastaj. Dhe votimi në asamble ishte një fitore. Por e keni nga eksperjenca si votu Dick Martin atëherë. Është shumë e rëndësishme. Lare se je rriti për këto, është shumë e rëndësishme. Por mos tregu veri. Po je rri apo tani ku i diti këto mos votot. Mos votot. Vazhdimisht ke thonë gjërat pa vlerë. Mos votot. Mos votot. Si pretendon tash që do të bësh? Mos votot. Dick Martin kush e votoi? Unë apo ti? Dick Martin e votoi Hashim Thaçi i pari. Jo më rion, në këshim të Evropës. Ashim Thaçi i pari këshim të Evropës. Ashim Thaçi, ashim Thaçi se nuk i di. Se për në edhem se i ri, nuk i di sa gjona. Pra në e fletë kohë. Pashdon me këtë të riu. Ashim Thaçi i votoj i pari. Se të po mos e voton të ashim Thaçi, merë të përsi për akuzat e Dick Martin. Ore këshim të Evropës më flasë. Ore ore që nëse si Dick Martin. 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 Ashim Thaçi ta voton të Shqipëria, se ndryshe provon të akuzën asë. Këshillit të Evropës. Ajo që duhet të themi janë nuk lidhet fare me votën e Marzit. Edhe një herë nuk lidhet fare. Po.
Kjo dihet. Kolegu i Opozitës. Dhe ndërtoi gjykatën mos kishte votashin fashion Opozitës na votuar kundër. Edhe zoti Idrisi ka votuar kundër, po. Ka votuar kundër Partia Socialiste, Bashkimi Idrisi. Kumo? Shpëtimi Idrisi i Evropës, po. Shpëtimi Idrisi më ka votuar. Hashim Thaçi ka kërkuar votë. S'ka qenë fare në Hashim Thaçi or Petro. S'ka qenë këtu Evropës nuk është njerëz. Lëre mua vetë kot tani. Edhe një herë mos ta lidhim çështjen e kampit për sloganet që shkruaj disa migrantë këtu. Për respektin e kot. Me çështjen e Kosovës. Le të kushtoj pak minuta kampit. Nuk ka çfarë respekt. Pa shfrytzuar për të folur për Kosovën në çdo hap të saj. Me Melonin se ka bërë. Në çdo sfidë të saj. Ose ka bërë pa sukses. Me Melonin, me Macronin, me Scholz, me të gjithë. Ja kush fakt. Tani, mos e ngatrojmë me faktin që Gjermania, Franca, por dhe Italia, të tre kryeministrat, i kanë vënë një kusht Kosovës. Po Meloni pse? Po s'ka lidhje me këtë. Po pse duhet ta bëni? Jo, s'ka lidhje me këtë, jo. S'ka lidhje me këtë. S'ka lidhje me këtë. Po të përfitimi, përfitimi është zero, po jo se ka lidhje me këtë, mos. Edhe një herë. Okej. Jo, përfitimi është zero. Përfitimi nuk është zero, përfitimi. Edhe duke llogaritur Kosovën. Po zero më shkurt. Mos e ngatro çështën e Kosovës me një moment caktuar aktual që ka lidhje me kushtet që ka vënë. Është edhe bashkë. Pra, diku kushte, diku vot kundër. Përfitimi nuk po them që ka lidhje me këtë. A mund ai takonte Edi Ramës që në këmbim të paktën të kësaj gjëje që krijoi kaq të lëvi. Ne do të doni një diçka më ndryshe për Kosovën. Edi Rama do të donte, edhe unë do të doja, dhe ti Kreshnik do të doje që këto kushte të mos ekzistonin. Problemi është që ka një platformë Sina dhe a kanë vënë si kusht për Kosovë, a mund të negocioj me qeverin Meloni, duke qënë se po japim të bonus kaq të madhë, a mund të negocioj dhe të shkaj tim? Po vajtë më qa bonus e që është dikaj të madhë. Po bonus është, po bonus është, po bon fushat me këtë. Edhe njerë se kjo ka lidhje... Po bon fushat me këtë, është okej, me le të bëj, nuk ka një gjithë keqe. Ta një kjo është një investim, Po që kampet të bërë, kampet është një akt, njërë humanitarës ka në gjithë keqe, në ndru qeveria nesër, italiane, që ndodhë, përse? Qa, kusht investim e fatgjatë, o Petro? Sigurisht është a fatgjatë. Po kumë është a fatgjatë? Po me ndru mera nesër, se ta italiane i kanë qeverit në një vitë. Sepse sa po më theqë, kundështarët politikë të Melonit e kanë gritur për këtë qështje, kanë bërë dhe emision, kanë bërë dhe emision dhe kanë nga Gërmër tërë ti të për një palo emision. Kush investimi a fatë gjatë? Ka një dhe një. Po si kush investimi a fatë gjatë? Investimi kush? Po se është një investim. I Shqipëris në favor të Italisë. Êshtë investim politik të një qeveri. Êshtë investim i Shqipëris në favor të Europës. Se qështja e emigracionit. Po vine e se një qeveri e majtë Italisë. Se përë një me këtë pak? Emigracionit është një qështja europiane. Nuk është vetëm italiane. Kushta, do ta zhvotojnë parlament ata. Kush investimi apo gjë? Do ta zhvotojnë parlament. Ta zëm do. Logjika e Itali vjen opozita, Itali po do ta çojnë parlament, ta rrezojnë parlament. Denis, kush investimi apo gjë? Fatkeqësisht për këtë çështje opozita është i favorshëm, është i favorshëm, është i bashkuar. Shumë mirë. Është kundër marrëveshjes. E gjithë opozita janë bashkë. Jo. Ne kemi patur dy pretendime. Po në më të them. Rithemelim dhe lësi. Po në më të themelim ka thënë Cecil vetë për vetë. Unë po them çka kemi patur ne. E para, kemi kërkuar transparencë. E dyta, kemi kërkuar të verifikohet nëse është përmbushur kriteri kushtetues i plotfuqishmërisë. Nga gjykata kushtetuese. Kaç pretendime kemi patur ne? Zoti Hoxha, me që jemi në fund, ka cilat janë përfitimet e Shqipërisë nga marrëveshja? Çi do të thonë që Shqipëria duhet ta shiste me para? Këtë lloj marrëveshje me Italinë. Një vend i normal e bën edhe me para, s'ka gjë të keqe. Nuk besoj se jemi tek ajo pikë në marrëveshje me Italinë. Kjo puna e mirësisë nuk zgjat për jetë. Nuk është çështje, nuk është çështje thjesht mirësie. Unë po tisha, vetë kryeminist me para do ashisja për vendin tim. Unë jo. Ose me status të shqiptarëve me përfitimin. Me status shqiptarëve të Italisë, me legalizim të shqiptarëve të Italisë. Sa kaloi marrëveshja, më kaloi marrëveshja për sigurinë shoqërore. Legalizim shqiptarëve të Italisë. Pse mos negocojmë? Ta mbaroj, të lutem, ta mbaroj zotë. Pse jo? Më thell tek marrëdhënia të paraqitshme. Pra kjo nuk është gjë që unë të jap një marrëveshje për këtë lloj dhe ti do të paguash me diçka ose më japësh patjetër diçka në këmbim. Harrojmë çfarë kemi marr historikisht nga Italia. Po. E harrojmë në një. Jo, nuk e harrojmë, pa 30 vitet e fundit, 34 vitet e fundit. Kemi marrë shumë. Kemi marrë që kur vinte Pelikani edhe ndihmonte me ushqime gjysmën e Shqipërisë, që tek Alba në 97-ën kur Shqipëria kishte nevojë për asistencë, dhe të gjithë mështetja që kemi pasur vazhdimisht, pra është një marrëdhënie shumë speciale.
Po patjetër. Dhe nuk është një marrëdhënie speciale të pozitusi, nuk është Italia, më kryeministri qeveria. Është një marrëdhënie speciale midis kryeministrit. Se gjysma e Italisë e kundërshton do jetë kryeministri i Italisë. Është një marrëdhënie speciale gjithsesi. Pse ka investuar kaq para Italia këtu në Shqipëri? Përfituesi sa qeveria e Italisë. Jemi në fund, le ta përfundoj zotë Hoxha. Po një sekondë apo edhe ose zot. Njëjë kemi edhe pra datë majtë edhe për djathtë që kanë në Itali. Shqipërin. Po diçka këtu përfiton Meloni, nuk përfiton Italia. Di që është totalisht pas emisionit se përfiton Italia. Nuk përfiton Italia. Do të thotë se gjysma politike italiane po ta kundërshton. Po ku e diti që është gjysma politike? Do të shohim një zgjedhje rezultat. Po ne sa ta mbarojmë gjysmën pozitive. Po ne po thëshë gjë më të rëndësishme. Nuk besoj që zhurma i shërbet. Okej, zoti Çollaku se jemi në fund, të lutem. Po opozita shqiptare pse kundërshton? Zoti Kotë. Nuk e kundërshtuam ne, ne kërkuam sjarim. Pra, kudo që të jetë kryeministri në Shqipëri, okay. Apo në Itali, nuk cënon dot atë marrëdhënie 34 vjeçare ndërtuar. Ja, ishte koha që Shqipëria të merrte një rol në zgjidhjen e një problemi. Ne kemi qenë pjesë e atij problemi dikur, apo s'kemi qenë? Po, patjetër, po. Sot kemi mundësi të ofrojmë një zgjidhje edhe për miqtan, dhe nuk po marrim përsipër kush e di se çfarë. Po marrim përsipër, aq sa mund të bëjmë ne. Dhe kjo është një gjë, çfarë na vjen nga Italia? Zoti Goçi e tha, qoftë ajo që na ka ardhur në 30 vite, qoftë ajo që na vjen vazhdimisht në terma politik edhe ekonomik, është partneri ynë kryesor, edhe politik, edhe ekonomik, është dera jonë për në shumë organizma të rëndësishëm europian dhe botror. Që pak të marrëveshje do kompromentoheshin marrëdhënie thotë. Urdhëro. Që pak të marrëveshje do kompromentoheshin marrëdhënie. Jo, absolutisht jo, po ne na takojmë të bëjmë pjesën tonë. Po ti po ju ku e keni hallin? Kjo marrëveshje po mos ishte do kompromentohej? Jo, më jo, çfarë po thua? E kupton që flet marrëdhëniet, marrëdhëniet pa vërtetë gjithkohë, çfarë thashu? Marrëdhëniet e Shqipërisë, po kupton ti? Marrëveshje. Po nuk kupton ti, po mos i po flas. E Shqipërisë zyrtare me Romën zyrtare. Jo, jo, po kjo e pasuron marrëdhëniet. Në rast se nuk ishte kjo marrëdhënie, jo, nuk do të kompromentoj. Po çe pasuron? Jo, e pasuron. Po dakord pra. Po çe të rrit në njëjën italiane për shkak kushtëzuar marrëdhënia apo jo? Ça pyetje koti shkam? Dgjove ça thash apo vazhdove u utove lart të poshtë? Se nuk kupton, nuk e faj. Ah, do ta bëjmë kështu. Se nuk kupton, nuk e faj. Unë nuk kuptoja te futbolli. Unë nuk kuptoja te procedura parlamentare. Unë nuk kuptoja te ligjit për imunitetin. Unë nuk kuptoja te si funksionon Këshilli i Evropës. E kupton që ke gabuar në çdo. Për marrëdhënie të mira apo jo? Se je zyrtari i qeverisë. O zotri, të kishim dhënë këtë deklaratë. O zotri, o zotri. Më dëgjon se po them se do vazhdo mos tjetër nuk po dëgjon. Është kusht po investim. Në të gjitha investim, atëre, në të gjitha ndryrje që ke bërë sot. E projekton si kushtëzim, pra pak të marrëdhënie për mua, do të prishim marrëdhënien. Nuk e tha. Mos fol për mua. O zotri, mos fol më për mua, do të thotë. Le ta thot zoti Jona, tani si e tha. Redi zot, do kesh mos i ta bëj, sepse ta bëllim me zotin Jona. Kujdes se apo po them unë. Si këshill, fol me emrin e gjithë. Këshill, këshill, këshill valla. Kujdes se gjò. Do të kërkoj, do të kërkoj. Për shumë pak, për shumë pak kanë ikë zyrtarët. Kujdes, matë ku bër. Politika që gjë. Po jam zyrtar. Se se le ta mbaroj të lutem, tani ta le ta mbaroj. Jo, e akuzove për një gjë që se tha. Le ta thot. Po se tha kusht ai, nuk e tha kusht. Po pra, po për ta thot. Ta sqaruar pra. Ta sqaroj edhe ne. Po dukej, sikur marrëdhëniet midis Italisë dhe Shqipërisë ngjen në këtë pra këtë. Le ta thot edhe një herë. Nuk është e vërtetë. Zoti Hoxha, po s'është e vërtetë. Do të shkanë në këtë keqje. Po jo kusht të zgjidhni. Nuk e that ju atë. Sqaroj edhe një herë qendrimin e qeverisë shqiptare dhe mbyllim këtë emision. Jo, e para me ky zoti zëvendësministër mos më ndërto. Se unë jam deputet i Parlamentit të Shqipërisë. Po, i nderuar deputet. Në studio, ky zoti zëvendësministër nuk ndërtohesh. E para. E para. E para. Prandaj, zoti zëvendësministër përgjigjuj në kufirin e tij. Do të dialogojmë apo do flasësh? Me me komandantin e tij atë. A do të flasim me ky jo mua këtu. Do të flasim me zëvendësministër, je zyrtar, ku e gjen? Je respektuar, unë do të kuptoj që të vjen deputeti i parlamentit këtu në studio. Shumë rregull, mbarove. Pra, e mbarove. Thash. E do replikën tim. Nga çfarë po thoje? Dhe ishte pyetje. Është do replikën tim apo do vazhdosh të flasësh vetëm? Unë do replikën tonë jo pa mbaruar. Është kushtëzuese? Do na vesh tikon. Sa flasim? Është kushtëzuese, je zyrtar nuk je politik. Politika ti e ka mund. Ti je zyrtar. E tha zoti Hodajt. Ishte kushtëzuese apo jo? Jo, pra jo, nuk ishte kushtëzuese pra se tani. Jo, pra jo. Unë do ta them që fillim. Unë ta thashë tani po kush. Ka një minutë zoti Hodajt sqaroi qendrimin. Zoti Hodajt, mos dëgjom, kur mos dëgjosh. Mirë, prandaj se do kapim me një fjalë aty. Okej, të lutem, përfundoje qendrimin e qeverisë, po. Kjo është jo korrekte. Okej. Pra, unë nuk fola dhe nuk aludova për gjëra që nuk i tha, i thash vetëm gjëra i tha. Nëse të vjen keq për gjëra që thash, unë t'i them prapë. Të lutem mos hyn në replikë tani, mbaj qendrimin e qeverisë lere. Nëse kupton, nuk e kuptova. Qendrimi i qeverisë ai që u thash. Okej. Cili është qendrimi? Marrëdhënia është afatgjatë. Shqipëria ka qenë pjesë e atij problemi, bëhet zgjidhja e atij problemi. Dhe marrëdhënia me Italinë nuk ndërtohet sot
dhe nuk cënohet kur. Nga kjo mbarë, dhe nështë do gjithmonë. Oke, bjem dhe akord të. Mërë fund ramë dhe akord të një gjë. Êshtë një folës i shkëllqyri italishtës. Të po thoja, mund të marë në provim. Të po thoja. Ja, se pastaj thua... Mund të marë provim, nga mi profesor italishtë. Jo, i sekund, e nga të mund pastaj kërkon, mos mund drejton me ti. O, zotri, kam dhe 25 vjetë pedagogë në shtetë. Ta bëjnë ndërgjë fundit. Keni qua në gjukatë pushtetuse një qështje të rënsishme të aktualit të mardhënje e Shqipëri-Itali. Nëse egzistonte... Dhe njolla është mi ju. Nëse egzistonte... Keni bërgabim. Plot fuqishmëria nga presidenta për jo. Si kemi bërgabim? Gjukatë të pushtetuse verifikon atë. Për e dha përgjigjen. Për e dha përgjigjen. Për masi e pra, e pyetam dhe dha përgjigjen. Faleminderit të ndëruar miq, kemi ardhur në fund të emisionit. Nëse do jemi ndoshta prapë me atë çfarë, nëse na thonë një gjë interesante kryeministri i Italisë për atë gjithë të rëmuje madhe, nuk e di Redin me një batut do të ta mbyllë, nëse do ta dinte Rama që gjithë të fortun do vinte, do ta bënte këtë marrëveshje apo jo? Një përgjigje për pyetjen kush përfiton? Përfiton Rama dhe Meloni politikisht. Problemi nuk e zgjidh, domethënë kjo ndihma që po ofron Shqipëria nuk e zgjidh problemin e emigracionit dhe gjithë e dim këtë. Pra politikisht nga pikpamja e PR-it është Rama është genial në këtë pikë, ja ka dalë që ta përdori këtë gjë në funksion të përmirësimit të imazhit të tij. Edhe Meloni janë nesër në Shëngjin pikërisht për t'i dhënë një përgjigje politike të gjitha akuzave edhe zhurmës mediatike që është bërë. Faleminderit Red Varaku, ndërkohë kemi ardhur në fund, falenderoj zotin Koçin, zotin Hoda, zotin Çollakun. Okej, po është intervista dhe këtë. Edhe këtë nuk e prisë si batut. Ne do të ritakohemi nesër në mbrëmje. Natën e mirë dhe mirupafshim.